studio, emisionit opinion, si çdo thënë, marrë mërkur në orën 22 dhe të ndërë në orën 21. Emisioni fundit të fokusuar fushatën elektoralit 14 majt është si pas agendës që kemi planifikuar, shiftuar kryetari Partisë Socialiste Edi Rama. Një javë për para ti ka qenë kryetari Bashk Fitojmë, pra drejtusi koalicionit Bashk Fitojmë, Sali Berisha, për para tyre kanë qenë dy kandidatët kryesor të Tiranës, Erjon Veliaj dhe Belind Kliqi. Kryeministri Rama do jetë sot me i panel gazetarë. Zoti Rama, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ne do të fokusohemi tek fushata për Ballti, janë Fationa Medini, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Gerta Zajmi, kryeredaktore Albanian Post, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Andi Tela, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur dhe Berat Buzhala nga Nacionale, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Do të jetë ky paneli i sotëm në cilin do jemi për 1 orë 45 minuta në përballje me kryeministin në pjesën e tretë të historisë të njëjtës në opinion. Është një material shumë interesant që tregon në farë mënyrë edhe rrugtimin e vet shqiptarëve, sidomos atyre që në vitet në 1990 u larguan emigrant drejt Greqisë. Vasil Lajo, një mjek i mbaruar me studimet në mënyrë të shkëlqyer në Tiranë, u detyrua të largojë emigrant në Greqi në vitin 1992 si shumë shqiptar të tjerë, ndërkohë që qëndroi atje pak vjet, ai vendosi ndryshe nga të tjerë të mos qëndronte në emigracion, po të kthehej në Shqipëri. Brenda një periudhe të shkurtër arriti të sjellë skanerin e parë në Shqipëri dhe më pas të ndërtoi një kompani të madhe që merret me mjekësore, e cila quhet Intermedica. Historia e tij është veçantë për një arsye, sepse emigranti i vitit 1992 ka sot 120 grek të punësuar në laboratoret që ai kanë në Greqi dhe 500 vetë të punësuar në Shqipëri dhe në Kosovë. Pra historia e një migranti i cili arrin të bëjë sukses në Shqipëri, të ndërtojë një prej kompanive më të mëdha të analizave dhe njëkohësisht të jetë edhe një investitor i zëshëm në Greqi. Është një histori e rrallë që do ta ndiqni në pjesën e tretë të emisionit. Ndërkohë rikthehem tek tema e sotme. Për të filluar un kam 2-3 gjëra të vogla mpas gazetarëve kanë të gjithën në dispozicion. Do doja që regjia të më fikte pak dritat përpara se të kemi domun të uli ndriçimin te ky klip. Nishi. U mërziten me Tallavan, se ata që dëgjojnë Beethovenin nuk mërziten me Tallavan. Ti punon, shkonin punë, shkonin. Ikni punoni, ikni punoni, ec, punoni. Të bëhet kasht e koqe. Unë jam i tretë i vërtet. Kal, më të mirë, nuk keni për gjithë. Kur ja u thot këtë krye kali i Tiranës, është fushada e 19 elektorale në Shqipëri, duke nisur që nga fushada e vitit 1991, 31 marsit vitit 1991, është tallavaja më e madhe që ka parë në njëherë fushadat elektorale. Më shumë se sa për forcat politike, po diskutohet kush i bën të kërcejnë më shumë qytetarët. Zoti Rama, si shpjegohet ky transformim i madh? Këtë dajren, by the way, këtë dajren do t'ju alë dhurat, ndoshta kur mos jeni më në politikë, mund të shkonin për dasma, mund të shkonin për dasma dhe mund të fitonin një lekë më shumë. Ma jep tani. A jep tani? Po jo, se përpara se ti biesh dajrës, jo si bie, duhet të tregoj pak si ki jetë transformuar të izëmbje. Ma jep dajrën mu, jo të mbajnë dojrës. Ta jep, jaj sekund. Ma jep, ma jep dhe vazhdoti më vazhdo. Mos... Po, mre. Më bëj pak gati materialet, shini pak se qëfar transformimi ka në 20 vite në Shqipëri për të kuptuar se qëfar bëndodhë me politikën. Mi jep pak materialin numër 2 të lutem. I takon vitit 2000, Edi Rama në vitin 2000. 5 prioritetet mijët janë: një, plani strategjik i zhvillimit urban; 2, reformimi rrënjësor i strukturës aktuale të bashkisë qytetit dhe të rrjetit të saj të shërbimeve publike; 3, imponimi i ligjit dhe vendosja e rregullit; 4, fillimi më i njëshëm një aktivitet intensiv 300 ditor; dhe 5, krijimi një strategjie për strehim, zhvillim ekonomik dhe punësim. Kjo ishte fushata elektorale vitit 2000, fushata elektorale vitit 2003 për Sri Edi Rama. Treshi. Përballë këtyre kampionëve të dështimit politik, ekonomik dhe social, shëndron suksesi ynë i këtyre tre vjetëve, i mbështetur në programe konkrete, ambicioze dhe modeste në gjithë në kohë, realiste dhe në punën shumë të përkushtuar dhe plot profesionalizm që kemi bërë
duke nxjerr natyrisht dhe një eksperiencë të vëryer për 3 vitet që do të vinë. Tirana 2003-shit, Edi Rama i 2007-s. 2007-a. 4. Për 6 vjet i kemi dhënë jetë një qyteti të vendosur për të rritur cilësinë e jetës së të gjithë qytetarëve. Rrugët e reja, shkollat, qendrat për kujdesin e shëndetit dhe hapësirat e punësimit janë provat e fuqisë së ndryshimit dhe forcës së njerëzve tan. Unë vlerësoj me një zemër mbështetjen tuaj dhe pres me padurinë të vazhdojmë punën bashkë për të ardhmen. Edi Rama në 2009 në fushatën e parë për kryeministër, 5. Do të ngrejmë një komitet shtetëror për zhvillimin e rrethinave në rang ministrie, i cili do të shoh këtë pjesë të komunitetit tonë jo vetëm si një proces legalizimi, po dhe si një proces integrimi urban. Ndërkohë, Edi Rama në 2013 në prezentim në programit po këtu në studio, 6. Programi fillon me një shprehje të Migjenit për një ide të re, ideal bujar, për një agim të lumë dhe të drejtë kombëtar. Më tutje vazhdon me hyrjen tjetër, me një shprehje të Naim Frashërit që i hap rrugë parathonjës programit, që është prekim urtësi të zëmudhën e mbarë të ngjallim shqip. Edi Rama në 2017-ën kalon nga premtimet dhe programi tek timoni dhe tepsia. 7. Bashkohen demokratët, socialistët dhe tepsin e pushtetit ta marim dhe ta hedhim për skrap. Unë them në timon duhet jetë partia socialiste, pik. Natyrisht, ne kemi pas me një reformat, ata më shumë ke tepsia se ke reformat. Edi Rama në 2021-in, fushat, 8. Ike, ta kisha thënë, o lëre rakin, o do të ta nxjerrin me zorë. Dhe është më keq kur ta nxjerrin rakin me zorë, se sa kur e lë vetë. Se kur e lë vetë, e lë i qika i qikë. Kur ta nxjerrin me zorë, e merë të sfurkun edhe sopatën, edhe zdi ku t'ja gjesh venin për top model, për pamje për qef, për qartë do një ujë keni ata, për gamor pune, si unë s'keni. Edi Rama në 2023-in kemi zgjedhur dy gjëra, nënta t'lutem, nënta. Kam ndjerë respekt për Leskon. Sepse ëndërron të bëhet kryetar bashkie, po nuk vuri kandidaturën vet, po ka gjetur më budallain e Vlorës për ta bërë kandidat të asaj opozitës. Më budalla se kandidati që... një tjetër po nga 2023-shin 11-a. Kush do fusi gamorin me vesh gjata në bashki, ta harroj qeverin. Doni që urtëshkoni ke bashkia, t'ju dali para gamorin që ja veni drutësi për i thoni, het kipe! Apo doni ku shkoni në bashkia, t'ju dali njoni me ato dy vesh të gjata. Nga i Rama me projekt, hajde, me program. Ma firmos pak ta mbaj kujtim të Dajren nga kjo emision. Dajren, ta ja pun tani më. Ma firmos po tu. Po ti me stereolaps me vete këtu. Vjen në... Po, unë stereolaps e kam gjithmonë, se vizatë këtu, blendin fevizim këtu. Një më ti, do t'a bëj me dedikimun. Ma firmos më vërë firmë. Jo, do t'a dedikoj si që i the vetës... O, zotri, kjo vizatim. Se i the vetës në Vlorë, falë në Shkodër, krye kalin e Shqipërisë, po më duket nga trove një mërë. Tu, blendi Fevziu, 11 maj se... Për Krykalin? Do e mbaj kujtim, la që Krykali, vërë këtu, misioni opinion. Vërë më firmën, tu. Vërë e ke për tik të se kam bërë unë. Unë të shtimë. Për ti më pyët si mund të të bëjë unë ty. Jo, vërë firmën kujtim. Të ta bëjë unë ty, si qofë. Po, do vësh mrapa, hajte vërë mrapa. Të ta bëjë mrapa. Vërë kujtim, tu, blendi Fevziu, hajnë. Vërë më se shëzurata jote. Tani, me Dajre, do të kthesh, unë e kuptoj që ju pretendoni që nuk keni konkurent, jeni mirë, të tjerët janë, po edhe me këtë, kjo e dhe një loj karajozlikush kjo. Ma dhe Dajre dhe. Po, a ka program?
a ka program, a ka partia jote, kryeministri i Shqipërisë, për çfarë është? E di si po silleni ju me shqiptarët? Ta them tani me që ndoshta se kuptoni. Të lutem, më nxirr pak materialin numër. Jo, më jo po e kam fik. Po tani 19-ta. Më ke ftuar. 19-ta. Më ke ftuar mua. Ja, 19-ta. Në argëtim fushat elektorale. Tani, do bësh biseda serioze. Se e ndjek edhe këtë. Thatë që, jo, dakord. Ju thash që, si shpjegohet këtë transformi ju e, jo thola me video, nga vitin 2000, me atë seriositet, 2003, 2007, 2009, në një tallavat madhe, publike, ku marim pjesë gjithë, për fatë keqë data që ju përgjigjen po me tallava, pyetja ime është, çfarë ka ndodhur Shqipëri? Janë bërë shqiptarët më budallënj, apo jeni bërë ju më i zgjuar dhe kuptoni që ndoshta duan tallava dhe jo politikë reale? Tani e para punës të falenderoj shumë për këtë arushën gjinëzore, se më shumë marrë shumë mali. Edhe kur ndodhë që mua më vinë prinder dhe më japi fëmijët që i marrë në dorë, po më letë flasëm. I marrë në dorë, më kujtojt eksakt ajo arusha dhe më duke vedi si ajo arusha. Sepse, kur kemi qënë vegjel, ajo arusha ishte personaj i madhë i Tiranës, bashkë me legendarin Tahir Baçova, që e merte dhe nëzirë të arushën Silva Quej në rrugë parët cirkut të kajo zona aty, militarët kush, edhe ne donim t'ja afroshim. Prindri dhe kishim pak merak se ishte gogja, edhe Tahir i busqeshte, kishte edhe një dhëmë floriri këtu që ishte si garanci. Mi patere s'kisht iPhone-a, kështu që fotografit janë vedëm në kujtes, dhe unë them që këta fëmijët sot arushën dhe da kenë me fotografi si që i kam unë në kujtes. Kështu që falendore për të arushën, se si ajo arushën duket vetja. Se kështë parë? Kur mjë, se kështë parë këtë insert. Kurse, ato insert... Parusha ishe për të arktuar njerëzit, ju jeni për qeverisur njerëzit. Tashi lehe se për qarja mund, se për qarja mund, flasun. Po pa tjetër, pra, po duhet flasësh për atë që përgjë. Dhe, sa i përket atyre insertëve, insertëve ashtu, mund të bëjt gjdo kush me gjdo kënd. Merë një fjali këtu, një fjali aty, një fjali aty, bashko vitet dhe duket sikur kjo është fushada. Kjo nuk është fushada. Kjo nuk është fushada. Kush është? Fushada, donë, fushada është shumë e qartë edhe ka mesajë shumë të qarta. Dhe këto janë një minut në një aktivitet që zgjat një orë. Por që marrin peshën më të madhe... Peshën më të madhe marrin sepse ju me këto mereni. Ndërkohë që nëse do të mereshin... Meremi ne me ato që thua ti domë. Ju me, po. Po pra? Po ju me me këto, sepse unë flasë për shumë gjëra që kanë të bëjnë me programin, që kanë të bëjnë me problemet, që kanë të bëjnë me arsye pse duhet votoj njerëzit e tjerë, ju në merë një këto copza edhe i këtheni sigur kjo është fushada. Tani, përse i përket kësaj pjese? Unë dajren e kam përdorë shumë kohë për para. E kënë 2013-ën? Po të kërkosh... Po 2013-ën autobus. Po të kërkosh mund të gjesh. Po, e me kam të nëzirë sekundë. Unë pjesën e fushadës që ka të bëjë dhe me elementin e socializimit të njerëzve në një aktivitet që nuk mund tjetë vetëm që mblidhe njerëzit e ti mban një fjalim me pika dhe njerëzit i kim, po është një socializim me njerëzit e kam bërë gjithmonë. Përsa i përket Tallavas, asë më kompleksoni fare, asë më shqetsoni fare, sepse si kur të ishit njerëz që digjoni vetëm Beethovenin, do thosha e po të shkretët s'kam fajs sepse po ja u vrasim vesh. Por së shkëshu. Dhe Tallavaja më e madhe që i bëhet Shqipëris... është politika? Jo, Tallavaja më e madhe që i bëhet Shqipëris janë emisionet tuaja në të gjitha televizionet, në të gjitha ekranet që mblidheni dhe qarë nuk nxirin nga goja, qarë nuk tonë. Kështu që përsa i përket pastaj
programit, me deklaratat tuaja, po. Programit, arsyeve, etj, etj. Un jam këtu që të flasim, nëse më pyesni një pyetje. Zoti, zoti Rama, ju do me Metallavan, s'ka pasi problem. Jo, dakor, ka një degradim, ka një degradim po të fushatave elektorale në përgjithësi. Unë kam thënë, unë po ju pyes ju sepse na dysh edhe. Jo, po vazhdojmë bisedën. Unë kam thënë gjithmonë dhe përsëris. Arsyeja pse unë fitoj dhe arsyeja pse ata humbasin. Dhe arsyeja pse shumë prej kolegëve tuaj analist që kërkojnë revolucione imagjinare dhe që nuk i realizojnë dot, e di kush është, sepse unë kam shumë më tepër respekt për shqiptarët. Dhe unë besoj që shqiptarët janë shumë herë më të mençur se sa që din ata që janë kundër meje dhe ata që ju tregojnë shqiptarëve sepse duhet votojnë kundër meje. Kështu që as mos ki as një dyshim që kur unë bëj edhe këtë pjesë, e bëj në respekt të plot të mençurisë së shqiptarëve dhe të dëshirës tyre për t'u arkëtuar. Në qofë se shqiptarët ju votojnë, ju jeni në regull. Jo, jo, këtë strategjin kryesore, shqiptarët ju votojnë, jeni në regull. Që shqiptarët në votojnë, kjo dihet, por që shqiptarët janë shumë herë më të mençur, se sa që dinë ata që janë kundër meje, kjo nuk diskutohet. Se i marrin për budallej. Jo, s'ka, nuk janë budallej, s'kam votuar asë një ngatim. Flasë, jo narko shteti, jo narko, kjo, jo narko, jo vëndi më i korruptuar në botë. Zoti Rama, para se të kalojë te gazetarët, ju keni qenë njëri që sollët njërisin politikën shqiptare në vitit 2000, ishit i pari që kërkuat një debat me konkurentin tuaj drejt për drejt, zoti Mustafaj, që prej ati debati u zhdukët. Zoti Berisha më dha këtë letër për ju, javën e kaluar, dhe thotë që jufton në debat, sistematikisht, periodikisht, kur të doni ju, ku të doni ju, në ambient publik, në televizion, në palate, mjafton të përballeni për programet tuaja dhe për programet tot. Tani, unë kam një mi arsye, por nuk dua të komentoj, është vetëm material që kam sjell, është një nga një mi arsye pse ky njeri s'meriton, jo debat, po s'meriton... Po pse ma thuaj me... Ja pra, ta kam... Kam sjell një material... A ke material në Ramës? Po, e kam sjell, se ky njeri nuk meriton asnjë debat, sepse ky është një sharlatan që tallet ditën dhe natën me popullin shqiptar. A e keni materialin? Një minutë. Dhe në qoftë se shumica dërmuese e popullit shqiptar ja e përgjigjen rregullisht, tallja më e madhe dhe abuzimi më i madh i këtij njeriu është me ata që e votojnë rregullisht. Dhe për ata e kam këtë që kam sjell këtu. Çdo më thonë? Edhe për ju e kam. Bëja për të dalit çdo më thonë. Si e ke edhe për ne? Edhe për ju. Për sotrit i ke detyrim, dalësh me konkurentin tuaj. Ta nxjerrim. Kush pra, e keni gati se keni? Se ti, regjia jote po e saboton. Po. Po se unë kam sjell. Jo më sotrit se ti në çfarë nxjerr nga xhepi një sëmundje. Nga xhepi pra, ju do të bëni si regji. Kush është nga xhepi? Nga xhepi, ja. Në Ustani ka dalë afera e Iranit, që është një aferë shumë e rëndë. Erjon Veliaj ka shkuar strikt për qëllime personale. Ka qenë vërtet në Iran? Absolutisht po. Ky këtu kush është? Që kam frikë se nuk është Erjon Veliaj. Mu jë musje, s'ka qa. Eshtë një ta rohë. Jo, unë kam si cikë. E kam si cikë. Unë i kam deklaru në atëko, sepse mu ma solën lajmin shërbime. Nuk kuptoj. Mora vesh asgjë? Jo. Dhe me thënë... Mora vesh që ishte ngatruar një foto, e një gjë nërma. Jo, jo, nuk është ngatruar një foto, sepse unë dhe cili do tjetër që kërkon votën e njerëzve, ashtu si kundër ju, dhe cili do tjetër që ka detyrë të informojë njerëzit, nuk mund të ngatrojë një foto. Duhet që ato foton ta verifikojnë. Dhe në basë ta verifikojnë, në rastin e anës që kërkon votën, mund ta publikojnë, kurse në rastin e anës që informojë njerëzit, duhet të thonë që kjo është një çmenduri. Pra, akuzohet Erjon Veliaj prej javësh, një akuzë e përsëritur, që ka qenë në Iran, aty ka bërë një deal
për të marr para për inceneratorët e tjerë e tjerë dhe i nxjerrët fotografia. Pesja kundërshtuam në Zëmbesh atë në studio. A kam lema që keni kundërshtuar, s'keni kundërshtuar fare. Po s'keni kundërshtuar pse e vetnos ti sa kam po e kam po e kam atë se ishte materiali më i gjatë që i thot ai kush është është Erjon Velia e thot studio. Erjon Velia po ishte sozier. Po, po, jo, po jo mund të shohim pastaj Erjon Velia me Faruke e kemi parë. E kemi parë. Menduam se ishte Erjon Velia. Atë lutem, mos më ndërprit. Jo, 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 nuk kam problem. Ti ti identifikosh njëri. Kam asnjë problem. Një sekond, më nisni, nuk kam asnjë problem që juve në atë moment mund të mendoni që është Erjon Velia, nuk e kam prit. Prit. Se identifikosh. Jo, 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 s'është kështu. Nuk është kështu. Puna është që thuhet, i thuhet publikut që ky është Erjon Velia. Dhe ja thot me pafytyrësinë karakteristike një njeri që ka 30 vjet që ju merr vota një pjesë jo të vogël shqiptarëve. Dhe thot pa bërë asnjë verifikim. Pastaj thot këtu ma kanë thënë shërbimet sekrete, domethënë një tjetër çmenduri. Dhe ndërkohë ai është një kitarist i Eagles-ave, i cili ka kënduar në kohën kur Erjon Velia ishte 2 vjeç, mos gabon. Dhe nga ana tjetër, kjo afer me Iranin publikohet nga mediat, del në përmedia, se ishte edhe ai stilolapsi.al aty, del në përmedia, që si Erjon Velia ka qenë në Iran e tjere tjere, dhe basi bëhet kjo, vazhdon historia media më media, se shë vetëm ke ekranë juaj, se ishte dhe i ekran tjetër dhe i ekran, vazhdon media më media me këtë, dhe askush nuk e merë ti thot, o zotri, kjo është gënjeshtër, ti po mashtron një opinion të tërë publik dhe nuk mund ta bësh këtë sepse ke përgjegjësi. Gënjeshtër në çfarë kuptimi? Si të dalun me një fotografi dhe të them ky është Blendi Vezhiu? Jo, një minutë. Po jo, mos është kështu. Si në studio ne thamë, Erjon Velia nuk ka qenë në Iran. Mor lëre në studio, të lutem shumë. I thamë që në vitin 2008 që pretendon zoti Berisha ka qenë normal edhe të ketë qenë në Iran. Të lutem shumë, po pra po, po ju po pra po, edhe ka qenë normal. O zotri, dhe jetë po them, në studio në momentin e parë normal. Unë po të them që kjo histori vazhdon dhe sigur mos ta kisha nxjerr unë këtë. Po SMS-ja çka ishte? Do ishte një SMS-ja, është SMS-ja e atij që është tallur me këtë. Çfarë do të thënë? Është tallur. I ka çuar, i ka thënë shikoj se un kam informacion që Erjon Velia ka vajtur atje, po ti të lutem mos më nxjerr dhe ky i thot faleminderit shumë, i thot ti sigurt se un do ta ruaj sekretin. Dhe vjen këtu dhe ju lutem asim merak, i thot. Dhe juve ju thot që janë shërbime sekrete. Ky është dhe kjo është një nga 1000 arsyet se ky lloj personazhi. Ju e keni bërë këtë loj? Ky është jo pas ka bërë këtë loj se kam bërë unë fare. Qofse ju i çoni mesazh Berishës për të bërë gallat. Edhe një herë tani, mos kalo. Jo, ju personalisht, po jo, njerëzit tuaj s'kanë rëndsi. Jo, jo, fare, se kam bërë njerëz të mi fare hiç. Po kush e ka bërë? Jo fare. Nëse kush e ka bërë, s'kam nevojë të ta them. Ditë të them që kjo i ka rënë në dorë shtabit ton të fushatës. Po dhe sikur ta kishte bërë shtabi ynë i fushatës, përsëri kjo tregon kjo tregon se me kë ke të bësh, se mua mund të më çojnë njerëzit lloj-lloj informacionesh, po unë nuk mund të dal dhe të rrokanis kokën e Miletit duke treguar duke i treguar prallla pa bërë verifikime. Dakor? Se edhe mua vin mesazh, lloj dhe mesazh. Kam prej një mashtrimi. Po si mund ta justifikosh prej? Çfarë preje? Nuk ka, nuk është prej e asgjëje. Është një pafytyr që ka, është një pafytyr dhe është një faqe e zezë e Shqipërisë sot me të cilin jo unë, po me cilin Shqipëria duhet mbylli përfundimisht e para një kryetarin e opozitës nuk e zgjidhet dot. Nuk është fare, nuk dini debat me të për çështjet që i takojnë. Nuk e njoh fare për kryetar opozite dhe nuk e konsideroj. Si nuk e njini për? Jo fare. Po kë njini ju kryetar opozite? Një të e konsideroj një të vdekur që kujton se është gjallë. Kën, e kam thënë me kokë. Për kryetar opozite. Nuk njoh fare asnjë si për kryetar opozite. Nuk ka. Si shtet pa opozitë Shqipëria? Ka kryetar opozite. Vend pa opozitë? Nuk ka. Si nuk ka? Unë kuptoj që ëndra juaj do ishte që mos kishte, po ka, pra. Ka një opozitë. Nuk ka. Po si nuk ka? Me ka disa kryetar. Ka disa kryetar të disa copëzave. Ka një parti më të madhe, ka një grupim më të madh. Nuk e di, ta shohim. Po pra, ta shohim zgjedhje, po kemi edhe nga zgjedhje kaluar. Nuk e njoh, por nuk e njoh. Është një person i cili është një turp sot për shtetin, për kombin, për popullin shqiptar. Është një person i cili na ul kokën të gjithëve sepse e konsiderojnë faqe të zezë. Ata pa cilët ne nuk bëjmë dot. Zotëra, pse do besoj unë që ky mesazh që keni sjell ju mund të jetë i vërtetë? Se mund të jetë edhe ky montazh. Dhe nuk mund të jam, mund të jemi prapë në viktimë. Nuk ka rëndsi fare të nuk ka rëndsi fare të besosh mesazhin, ka rëndsi të kuptosh që personi që i është ekspozuar njerëzve si Erjon Velia, që ka vajtë në Iran i maskuar për të bërë aferë në një për inceneratorët,
është në fakt një kitarist që ka kënduar kur Erion Velia ishte 2 vjeç. Kaq ka nevojë, pastaj mesazhi s'ka rëndsi fare. Nuk ka pikë. Ora shkon Erion Velia në Iran kur ka shkuar gjithë bota nuk ka. Edhe një herë tjetër nuk po diskutojmë fare këtë, po diskutojmë që si kjo janë të tëra. Nuk po të tregoj materiale të tjera për ambasadorën amerikane që thotë që ka bër korrupsion me pronat në Shqipëri. Po, është një jurikim që ka bler prona në Shqipëri. Po nuk është ambasadore amerikane. Nuk është ambasadore amerikane. Është një jurikim që ka bler prona në Shqipëri. Është e vërtet. Po nuk është ambasadore amerikane. Është një shtetas. Një jurikim, një shtetas e tjetër është, në punë. Nuk është shtetas, është një shtetas Ukrainas, që quhet jurikim. Po, në punë e tij, i cili është Marina Kim. Dhe këta ky çift ka bler prona në Sarandë. Dhe mbi bazën e këtij informacioni, ky i pafytyr akuzon ambasadorin amerikane se ka bërë korrupsion me prona të Shqipërisë. Dhe nuk është Erion Velia vetëm, nuk është vetëm ambasadori amerikane, po janë shumë e shumë raste të tjera. Nëse ambasadori amerikane blen një pronë në Shqipëri, është fat i madh. Edhe një herë tjetër po të them mos më devijo bisedën. Un po të flas për dezinformim të qëllimshëm të opinionit publik. Po të flas për manipulim dhe mashtrim të opinionit publik të qëllimshëm, të vetëdijshëm, të vazhdueshëm me kryetarin e bashkisë, me ambasadorin amerikane. Nuk po them me mua, se me mua nuk mbaroi. Që në opozitë zoti Rama e kujtoni historinë e Visëroshit edhe një herë tjetër. Nuk po flasim këtu, nuk po flasim këtu për një rast lokal, po flasim këtu për një personazh i cili ka uzurpuar opozitën shqiptare sot që flasim dhe për të cilin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe dhe Perëndimi, sepse edhe Bashkimi Evropian që nuk e ka këtë mekanizëm, na kanë bërë shumë qartë që nuk ka të ardhme, nuk ka marrëdhënie, nuk ka raporte, nuk ka asnjë mundësi tjetër që ne të kemi normalitet demokratik në aspektin e asaj që duhet të jetë opozita, nëse këtë lloj fytyre ne nuk ja uheqim atyre nga sytë. Këtë e kanë thënë ata, nuk e them unë, apo jo? Dhe tani unë po ju them që çfarë debati mund të bëhet me këtë lloj personazhi? Po pse më 4 vjet përpara? 8 vjet përpara, 12 vjet përpara, bët debat ju me konkurentët tuaj? Nuk kam bërë debat përpara, sepse unë e dija që ishte një faqe e zezë. Sot, që është një faqe e zezë, nuk e them unë. Sot e thot firma, e thot teksti, e thot vula, e thot zëri, e thot figura e departamentit Amerikanë shtetë. Po kur ishte Lulzim Basha? Ka Lulzim Basha. A i si ishte ftyre zezë, me të mund të bëje debat? 2021. Nuk kam dashur më të bëj debat. Qa lidhe ka? Kjo është regullë. Kjo është drejta ime. Zoti Roma, ju po thoni që nuk ka opozitë. Jo, nuk ka kryetar opozitë. Nuk ka një kryetar opozitë, ka lloj-lloj. Opozita duhet me pas një lider, patjetër ai nuk ekziston. Duhet me pas, po unë s'di kush është, sepse ka disa. Gjithashtu thatë që edhe mediat janë cop-cop, janë tallava. Ku e dëgjove këtë? Jo, emisionet televizive. Emisionet televizive, media. Ku e dëgjove? Tallavaja më e madhe në Shqipëri janë emisionet televizive të darkës, po. Okej, ju keni thonë gjithashtu në nëntor të vitit kaluar për një media jashtëzakonisht modhe që është zhvotse, edhe ju kushzën, edhe ju shantazhën, keni pas tweet për këtë. Nuk po duam të përmend emrin e medias, e cila media pastaj në prag të fshatës zgjedhore e organizon një spektakël dhe kryetari i bashkisë, kandidati për kryetarin e bashkisë, i bën kuror dikujt që është personalitet jashtëzakonisht i famshëm dhe popullor. Edhe e njëjta media që është akuzuar për zhvatje për jush në Twitter, tash shndërrohet në mekanizëm për fitoren e zgjedhjeve. E kujt është përgjegjësia? Domethënë, ju e dini, unë i kum përkrah Juve në vitin 2013 për kryeministër të Shqipërisë. Unë nuk e shoh sot një disponim tillë prej medjave të fuqishme, dhe më thonë, më rështu ka opozita, zoti Roma, unë e kuptoj që e keni edukimin e mjaftushëm, pra jam i bindun që ju e dini që media duhet me qenë kritikuset më dhatë qeverisë, për gjitha dështime që i bënë qeveria. Jo vetëm qeveria ju, gjitha ato tjera. Jo vetëm qeverisë, kujdo që bën gabime. Kujdo që bën gabime, po me që hisja më e madhe i takon qeverisë, me që e kishit gjithë pushtetin lokal në gjitha bashkitë në 4 vitet e fundit. Pa asni penges, pra, pa asni kandidat tjetër. Keni pushtetin e plot në qeverisë qendrore, a nuk mendoni që është një pjesë e madhe për cilësi që ju takon juve për dështimet, edhe për sukseset. Pra, nëse mbledh jonë, të regoj edhe për sukseset që i keni pas. Po, posaçërisht, pra, ne po diskutojmë këtu, ju po e anashkaloni zotin Berisha, zotin Meta, nëse i shikojmë posterat në për Shqipëri, billboardet, është vetëm zoti Berisha dhe zoti Meta. Pra, qysh është e mundmin, jonë e non, ju thoni, këta janë e kalumja, ju jeni për para. Vedo që i tregoj Blendi Fevziu, një për me po prapa, dhëtë më këty gati të Ahmet Zogi, mas më ju po juve, dhe më thonë, ju jeni non-stop në 20 vitet e fundit.
Pra, sa prapa do të mu këthyna, që mas me poket. Se u bë shumë e gjatë dhe kishe, kishe shumë, shumë tema brënda. E para, okay. E para punës jërë, nuk e di sa informuar jeni ju, po besoj se e, keni, e dini këtë gjë, se juve përgjithsisht jeni njeri informuar, që nga statistikat zyrtare të AMS, që është këshilli, që quhet agjencia, që quhet e monitorimit medieve. Se di eksakt si e ka. Këpër me kemi ne atje. Komisioni pa nga për statistikat media. Zyrtare në këtë fushatë elektorale opozita, autoriteti medieve audiovizive. Autoriteti medieve i opozita e faqes së zezë ka pasur, jo e gjithë opozita, se ma do tja shkonde më shumë, ka pasur më shumë kohë televizive në të gjitha mediat se sa qeveria. Po, kjo është vërtet, janë zorën Berishës javë në kaluarën. Po, statistikë zyrtare, ka pasur më shumë kohë televizive sa qeveria. Tani, unë di që në vëndet ku media është e kapur, opozita ka 20-25% me sforcët madhët kohës televizive dhe ju njif një vënde, se s'du të përmënd, që ku media është realisht nën kontrol. Pa tjetër. Që po ndodhë me Erdoganin? Por... Që i përkrahi zëti Roma. Por... Dani, unë di... Berati e di shumë mirë që unë s'po flasë për atë, po flasë për tjetër vënd. Që kur t'unë të kokën e di shumë mirë për kërë kanë fjallën. Por nuk ka rëndësi. Ndërko që... në vënde... normale... nuk ekziston. Jo në vënde autokratike, në vënde normale... nuk ekziston që opozita të ketë më shumë kohë televizive se sa qeveria. E pra, në këtë fushat, opozita ka më shumë kohë televizive se sa qeveria. A mund të bëj vetëm një ndryshim? Dhe kjo është shumë domethënëse për mua. E para, sepse më jo, vetëm një gjë. Jo, se më bëri shumë se sot ale pa përgjigje. Për çeli sak deri në fund, është shumë e vërtet. Ka opozita më shumë, edhe Berisha ka më shumë kohë televizive se ju, por në qoftë se në mbledhim kohën televizive më cilësore, pra televizione që kanë audiencë më të madhe, bëjmë... kjo është e balancuar. Në qoftë se vetëm televizione periferike që s'kan audiencë, unë nuk po flas, se koha këtu mbledhet si sasi ose. Unë s'po flas për televizionin periferike, unë po flas për gjithë këtë statistik vertikalisht sepse e kam parë. Dhe edhe nëse është e balancuar, që nuk më rezulton. Tani mos hym në mos hym kush. Unë ta nxjerr tani edhe se unë kam. Dhe nëse është balancuar që nuk rezulton prap tregon që këtu nuk ka asnjë problem me asnjë kapje, me asnjë kontroll të medias. Për sa i përket asaj që sjell Berati si shembull, unë nuk e shoh lidhjen fare. Cila? Që një media i pas ka shërbyer kryetarit bashkisë, sepse personi në fjalë që përmende është njëri i lirë, ka mbaruar punë me spektaklin dhe është në drejtën e vet që të shkojë të martohet të nesër me spektaklin që të shfrytëzoj gjithë çka ka për të shfrytzu, se unë se ndjek atë spektakël dhe realisht në gjithë jetën time s'kam parë një emision të vetëm të atij spektakli, por di se çfarë është sepse kam lexuar atë kur bëri bujt madh në Holland dhe s'kemi pse akuzojmë ose pse insinuojmë kur s'kemi prova. Është një gjë vetëm edhe një moment. Dhe për sa i përket se sa thellë duhet shku për të kërkuar prapa. Prapa, unë di të them këtë që Partia Socialiste e para punës një herë ka ndryuar liderin, por më e rëndësishme, Partia Socialiste ka ndryuar nuk e di se sa kryeministra në historinë e vet. Ndërkohë që në anën tjetër, Laj Thaj, që është ka viti 1991, është i njëti person që bën ditën, që bën natën, që bën shiun, që bën breshën, që bën djedhën. Dhe kur unë thosha në fushatën e shkuar, se e di edhe Blendi që është dëshmitar dhe që e ka ngritë këtë si problem që të shpunke ti me atë, a i ka ikë. Kur unë thosha që a i është aty, nuk ka ikë, dhe ky tjetri është vetëm një marionetë, një artist në rol i vënë nga ai, gjithë thoshin jo më se nuk është kështu. Ja ku e ke. U desh vetëm një moment që ai që ka qenë dhe është aty qysh gjithmonë të thoshte u ktheva, dhe ai tjetri evaporoi sigurisht avull. Apo jo? Zoti Rama, në fakt ju kemi vënë re që jeni nervoz në këto zgjedhje. Aman, lutem. Në këtë fushatë zgjedhore. Unë vetëm nervoz nuk jam. Jo, jeni nervoz. Se njerëzit nervoz nuk ju kam vënë re edhe gjatë fushatës, edhe me gjuhë që përdorni ndaj kundërshtarëve politikë. Mos bëj komente
të psikologjisë, se ti... Po jo të psikologjisë. E ke këtë që mersh me virologi, mersh me psikologi, të lutëm. Zoti Rama. Më thuaj, çfarë pyetje ke për mua? Je nervoz. Fakti që ju po më ndërprisni është shenjë nervoziteti. Unë jam fare nervoz. Fakti që ju po më ndërprisni dhe nuk po më lejoni ta përfundoj. Unë... Ky është një perceptim që unë kam, që ju shikoni nervoz. Njeri që këndon gjithë dhe kërcen tallava, nuk mund tjetë nervoz. Njerëzit nervoz nuk merren me tallava. Merren me virologji. Po mirë, zoti Rama, atëherë unë po ju jap, do me thëmë vetëm një shumbull të gjuhës që ju keni përdorur gjatë fushatës. Konkretisht. Kokër ignoranti, gërdal, analfabet, dru, gdhë, budala, njeri që trëm turistët. Po. Fyel, i veshur me oklai, i dal nga arkivat e kinostudios. Po. Koçi i Tetolgës dhe tjerë. Atëherë, pse ky lloj bullizimi ndaj kandidatit? Ju jeni, jo, vetëm të bëj, vetëm diçka të bëj. Ju jeni njeriu, jo, këto i keni thënë live. Ju jeni njeriu që shqiptarët ju kanë besuar më shumë se kushdo tjetër. Ju jeni njeriu që ashtu siç thas shqiptarët ju kanë besuar 3 mandate kryeministër, nuk ka ndodhur kjo në historinë e Shqipërisë. Ju jeni njeriu që sot i keni pushtetin postkomunistët Shqipërisë. Postkomunistë, sigurisht atëherë nuk po flasim para viteve 90. Do të thënë ju jeni njeriu shumë i respektuar dhe jeni njeriu që kjo çfarë ju ka ndodhur ju me karrierën politike është një fat i madh, nuk u ndodh njerëz, nuk ka kryeministër. Po ta shikosh në Europë sa kryeministra kanë mandatin e tretë. Sa ka, ma thuaj. Po nuk ka shumë kryeministra. Merkel që ishte, unë nuk di që ka shumë. Orbani, Erdogani, domethënë këto janë, domethënë në kuptimin ato, por gjithsesi Holanda dhe Holanda diktaturë. Po mirë, Holanda nuk është diktaturë, por kjo nuk është një lloj standardi normal demokratik. 12 Holanda është vend me standarde anormale. Nuk është rutinore. 4 mandate ka. Nuk është rutinore. Dhe, zotë kryeministër, ju sot keni 60 nga 61 njësit vendore në Shqipëri. Tani, vetë maskush nuk mund tani, pyetja ime është kjo që pse jeni nervozë dhe pse merin me kundërshtarin, kur mund të merin me qytetarin, të tregoni që keni bërë, të vendosin e të, pse kryloj nervositeti, kjo është pyetja ime. Tashi, e para punës njerë, mos e merë për të mirë që jam nervoz. Jo, ju evidente jeni nervoz. E kësha shumë të vështirë në baroj një pyetja. Oh, mirë. E para punës më lërë të mbaroj unë për gjigjen time. Mos e merë për përmirëqen që jam nervos. E dyta, unë i qëndroj të gjitha atyre që kam thënë. Dhe ato i kam thënë për një kandidat preqiz. Analfabet funksional, kokër ignoranti, dru, që a kishe tjetër se ishe majtë që... Gërdal. Gërdal e kam për këtë. Janë në fakt për dy kandidat, nuk janë vetë për një kandidat. Po, se tani fushata është, ka një muaj e gjysë. Unë flasë për të tëra, ju e kapeni me ca fjalë, s'ka problem, ti qëndroj. Këto i kam thënë dhe kam thënë dhe më shumë, sot, parës e të vjetë tu, kam thënë maskara për këtë kandidat, që është kandidati i faqes zez të Shqipërisë në Himarë, i cili i ka të tëra këto karakteristika, dhe është një dalje nga skutat më të erta të historisë, të asaj pjese më të keqet historisë mardhënjeve mes Shqipërisë dhe Greqisë, mes kombit shqiptarë, kombit grek, popullit shqiptarë dhe popullit grek. Prandaj i meriton që të gjitha dhe që a i trëm turistët, unë nuk e di a njifni, por po ta shikoni, juve do ju trëmbi, jam i sigurt që... Sigurisht, ai është një personazh publik, dhe unë mendoj që ky është një bullizim, dhe si kryeministri një vendi, ju nuk mund të bullizoni njerëz të tjerë për pamje fizike. Për pamje fizike, ju nuk mund të bullizoni. Ti mund mendosh çfarë të duash, unë them atë që mendoj, dhe e them sepse unë kshu jam. Unë nuk i mbaj gjërat që mendoj, i them. Kryeministri i Hollandës nuk i bullizon, nuk i bullizon kundërshtarët. Unë nuk jam kryeministri i Hollandës. Jo, se ma përmende që... Jo, unë nuk e përmenda. Se shikoni si të ngjashëm. Nuk e përmenda si të ngjashëm fare. Në kozgjatin e pushtetit. E kam shumë shok, por nuk kemi të ngjashëm fare. Unë nuk jam kryeministri i Hollandës, dhe unë, ke unë mos e kërkoni kur, kryeministrin që keni unë kokë. Shikoni mua që jam, unë jam kjo që jam, me të mirat, me të qia dhe mija. Nuk them që çdo gjë që bëj unë duhet marë shëmbull dhe duhet imituar, po unë nuk rritë do të parethën me thënë drejten, ku shofë se si në vitin 2023, Shqipëris i rikthehet në Himarë një hije e zez e i të shkuare, kur Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, që ishin thikë më thikë, shumë më keqë se sot, se sot s'ka... Sot s'ka Parti Demokratike fare, sot është një... një shporta më e shëmtuar, me karavidet më shëmtuar atë historisë Shqipërisë, është mbledhë atje që ka që gjithë opozitë, po kur ishin maj më maj, thikë më thikë, në Himarë kanë bërë koalicion,
dhe kanë vënë një kandidat për Bashkët dhe kanë vajt atje kanë bërë fushat bashkë. Kanë mbështetur në raundin e dytë PD-ja kandidat në PS-s, nuk kanë pas kandidat për Bashkët. Në një tetor kanë bërgar në balotazh, kanë bërgar, kanë mbështetur, më rregull. Pra kanë dalë Bashkë, kanë pas kandidat për Bashkët në raundin e dytë, se ky është një detaj që nuk ka shumë rëndësi për këtë që po them. Pse e kanë bërë këtë? Sepse përballë paraqitet një person me këto fantazit brutale të një kohe të ikur njëherë përgjithmonë, por që në situata vështirësisht ekonomike, në situata stresi social e tjerë, funksionon. Dhe ai të cilit ju kundërvua i koalicion, ishte burrë zotni, krahasim me këtë maskara, që përveç të tjerave, ka angazhuar njerëz për të kërcënuar emigrantët. Dhe unë dua ta shfrytëzoj edhe këtë emision për t'ju drejtuar dy personave me emër. Një Napoleon Çakalli, i cili e di shumë mirë se kush është, dhe një Spiro Koka, një tjetër personazh, ju them që mos guxoni të merrni telefon emigrantët që duan të vinë të votojnë, ose që mund të vinë të votojnë. As për t'ju thënë do vini të votoni patjetër për këtë ignorantin këtu, dhe as për t'ju thënë që po erdhë të votoni për Jorgo Gorë dhe Partinë Socialiste, do t'ju grisim letrat e qëndrimit. Sepse unë, po ja u them në sy, do të merem personalisht me ju të dy, dhe me prova, jo me fjalë. Do të merem personalisht me ju të dy, dhe jeni ju që rrezikoni të t'ju humbisni letrat greke. Sepse avokati më i madh i emigrantëve në Greqi, dhe i minoritetit grek, dhe i çdo greku që jeton në Shqipëri, jam unë, është qeveria ime, dhe është ky shtet, nuk jeni ju. Kështu që kjo është situata, presion, kërcënime, sekser, dhe e gjitha pse, për të kthyer në skenë një çmenduri atje në Himar. Himara është Shqipëri. Himara është pjesë integrale e Republikës së Shqipërisë njësoj si gjithë tjerët. Himara është tokë shqiptare dhe është një tokë ku duhet jenë në paqe që të gjithë. Ata që janë shqiptarë dhe ata që i përkasin minoritetit ose që i përkasin kombit grek nga prejardhja e tyre. Me të cilët, unë kam punuar personalisht përfaqësuesit e komunitetit himariot në Amerikë, që kanë qenë njerëzit më të interesuar, më të angazhuar për çështjen e pronave, dhe ne jemi angazhuar me grupe pune, me avokatët e tyre dhe personi më problematik për të zgjidhur çështjen që ne e zgjidhëm të pronave. Kjo qeveri, unë, me këtë qeveri kemi zgjidhur çështjen e pronave të himariotëve për gjithë. Dhe shkoni pyetini ata, janë të kënaqur apo janë të pakënaqur? Personi më problematik, pengesa më e madhe, huri më i shtrëmbur që kemi hasur në rrugë ishte ky. Ishte ky që thoshte po i zgjidhi Edi Rama problemet e pronave të himariotëve, ne nuk e marrim më pushtetin dhe nuk e bëjmë dot më atë planin. Zotë Rama ishi faktori i vogël, ishi faktori i vogël, zotë Rama, ju keni dy mandate. Zotë Rama, ju nuk kuptoni Rama, ju nuk kuptoni, nëse ju thoni ishi faktori i vogël, ju nuk kuptoni. Faktori i vogël është Berati, sepse është kandidati për një parti. Ja se ke aty. Se Berati ka eksperiencë në kërcënimin ndaj emigrantëve, është i pyetur. Ai të çon, zotë Rama, ti çon ndaj emigrantëve, sepse ju falë. Çfarë më gjën? Atë lutem shumë tash. Çfarë spaku? Po spaku apo individual? Mos ndërprit tash. Zotë Rama, çoj spaku. Po keni ju pyet, mëson mëso. Pyet Beratin, mëso. Pyet Beratin që ka eksperiencë e kam unë konkret. Se çdo të thot, zjarri i urrejtjes, i sherrit dhe i dasisë etnike qoftë edhe në një komunitet shumë. Zotë Rama, ta ndihmoj Beratin, pyetje u pyete. Mos më thuaj mua është faktori i vogël. Po fryni gjithë situatën në mënyrë që të kompengoj juve. Nuk ka asnjë ri dyshime që çfarë është Himara ose si është Himara. Do të thonë këto janë të gjitha ju po e ndizni këtë zjarr në këtë moment sepse mbase ju vjen për shtatë faturën që ndez zjarri. Zotë Rama, jemi dakord, zotë Rama, mund të bëjë një dy pyetje për këtë çështje? Po fal më nga jeti, çfarë ku ke lindur? Këto janë populizmat. Zotë Rama, jo shqiptare apo çfarë jam? Unë do të jam zjarri 100% 100% zotë Rama. Zotë Rama, e po atëre të tjera për të përcuar këto mesazhe. E po atëre ulu si shqiptare, lexoj historinë. Lexoj historinë, bëj edhe një bisedë me kolegun tonë që ke në krah kur mbrosh emisionin. Zotë Rama, të qëndroj Berati se çdo të thotë kjo. Cila është përgjegjësia juaj për këtë situatë të krijuar në Himar, sepse është e vërtetë që ka kërcënime ndaj emigrantëve dhe unë kam këtë informacion. Është e vërtetë që kërcënohen me letrat greke, madje sipas dënave që kemi. Po nuk kërcënohen nga shteti grek. Edhe nga zyrtar grek. Jo, edhe nga zyrtar grek.
Jo, kjo për të bajt marrëdhënie të mirë me Greqinë. Nuk kërcënohen nga shteti grek, sepse këtë kemi verifikuar. Kur e verifikuar? Kërcënohen nga ky palaço, i cili pa pikën e turpit thot, unë thot, kam mbështetjen e partive politike greke për helenizimin e imarës. Tani, pastaj del dhe thot, jo, se kam thënë helenizimi, unë kam thënë ndryshe, po këtë ma ka bërë Endri Fuka. Se kam mësuar nga faqja e zezë. 15 tetor, jo, më lërë që për përgjigjen tuaj. 15 tetor, unë kam qenë imarë dhe e di se sa pikë e nxehtë dhe çfarë tensioni ka pas, dhe sa ka i kam bajtur marrëdhënie mes dy vendeve. Nga viti 2003 këtej, imara nuk ka qenë më një çështje nxehtë etnike, ka qenë çështje elektorale. Ndërkohë që pak muaj përpara se sa të vinin këto zgjedhje, kryeministri i Greqisë mbriti Neymar në këtë tokë që s'ka qenë kurrë as minoritet, as greke, as një gjë, ka qenë grek folëse një pjesë e popullatës dhe në të drejtën e saj ta flasë gjuhën dhe të shkollohet. Shkon kryeministri i Greqisë, nuk pranon kryetarin e bashkisë Neymarës që t'i dali, po merr në krah kandidatin që vendos nuk sot dhe që thot për flet për helenizim. Dhe ju e lejoni. Një minutë. Se duhet të jem shumë i qartë në këtë pikë, prandaj po them. Dhe gjëja që më agjiton më shumë me këtë maskara është se ky bën atë që bënin dikur ata të tjerë. Po ata të tjerë kishin vërtet mbështetje në Athinë, kishin vërtet ca rrethe që i mbështetin. Ky është një përfaqësues i një xhirizi të zi. Ishte në krah të kryeministrit të Greqisë. Një minutë. Kryeministri i Greqisë nuk zgjedh se kush është atje që përfaqëson atë grup. Kryeministri i Greqisë vjen, viziton dhe ai është përfaqësues atje i një grupi, ai nuk është një njeri pa njeri, ky palaço. Kështu që kryeministri grek nuk është vërtet. Kryeministri grek ka kërkuar, domthonë biseda ka qenë që ai do vinte, unë nuk kisha mundësi të shkoja në të dyja dhe në rastin konkret për kryetarin e bashkisë, ne na shtën nga pala greke që nëse vjen kryeministri s'ka asnjë problem që të jetë kryetari i bashkisë. Jorgo, kështu që nuk është kjo. Dhe kryeministri grek, me kryeministrin grek, me ministrin e jashtëm të Greqisë, me qeverinë greke, ne kemi një mirëkuptim total. E di apo s'e di? Jo, këtë se di. Kandidati, jo, atë tregoja kësaj. Kandidati shqiptar bën fushat me kaplamun e Borjo. Atë tregoja kësaj. Po nëse shkon bën fushat me Greqi me çfarë të drejtë? Jo, më shikoj. Çfarë të drejtë? Jo, lëre më këto, ti ke mësuar një fjalë bullizëm. Çfarë të drejtë lejon ti? Ke mësuar një fjalë bullizëm. Zonjë ke dal në debat, mbaj debatin, nuk ka bullizëm këtu. Mbaj debatin. Por si lejon shteti? Bullizëm aty ke mësuar. Sa herë gjë ne ke qiu bullizëm. Fol po na rrezikohet shqiptaria nga greku dhe ju mund thoni çfarë doni në emër të kësaj. Nëse shteti nuk lejon dot të vendos simbolet ndaluara në vendin. Çfarë thot, çfarë thot? Me çfarë të drejtë lejon ti të mbaj flamurin e rrymë? Ja se ndonjë regji më shpinë. Po e përdorni gjithë këtë situatë, po e përdorni për të fshehur gjuhën tuaj bulliste. Bullisti është një gjë çështje shumë serioze, më vjen keq që kryeministri nuk e përsëritë shumë shpesh këtë gjë. Të lutem shumë se përsëritë disa herë këtë gjë, tash të lutem shumë. Se po flet me kryeministrin këtu, nuk po flet me. Po kryeministri bullizon. Këtu. Po pra, po shumë mirë që po flet me kryeministrin. Mos më ndërprit. Mbarove? Po. Asht. Po flet me kryeministrin këtu, nuk po flet me bën muhabet kafe. Po. Edhe një herë tjetër. Andi. Bëj komentin, bëj pyetjen dhe lër të jetën të flasi. Jo, mi. Lër të jetën të flasi. Dhe këtë bullizmin e shoh që e përdorni shumë sa herë jo ti, po shumë shpesh, sa herë që gjendeni keq në debat, mos bullizo. Nuk bullizoj asnjë gjë. Ai ishin kokër maskaraj. Dhe ja them prap dhe prap dhe prap. Dhe këtë po përdor, mos ma thuaj mua. Se që të thuash po përdor, duhet kesh prova. Unë nuk përdor. Unë jam i bindur për ato që bëj dhe jam i vërtet dhe i drejt për drejt. Dhe nuk them fare unë që të gjithë të tjerë duhet flasin si unë fare. Por ama unë nuk rri dot pa e thënë atë që më vjen. Devijuar pyetjen. A kishit ju marrëveshje me kryeministrin e Greqisë për çpagur kryetarin e bashkisë? Unë s'përdor asgjë. Ky nuk është, kjo nuk është historia e një elefanti, e një elefanti që po bullizon një sorkadhe të vogël. Jo. Ai është një problem shumë i madh dhe të thash, të po them për tretën herë, kur të mbarosh, ulë me Beratin dhe thuaj, çfarë kishe fjalën ai? Si mundet që zjarri që futet në një komunitet të vogël mund të kthehet një problem për gjithë vendin? Pyet. Zoti Rama, jo, vetëm një gjë kam, Zoti Rama. Në fakt, është vërtet kandidati që po bën këtë apo keni rënë ju një lloj marrëveshje të heshtur me Greqinë që kjo të ndodhi? Më jeni vetë. Që do thotë, po pse jo? Po jeni vetë jo. Po largon bujë, po pse u la të vi kryeministri të takoj vetëm këtë dhe kryetari i bashkisë Kushman që mos bezdiste kryeministri i Greqisë? Me çfarë drejtë kryeministri i një vendi vjen dhe takon kryetarin e bashkisë dhe bezdis? Edhe një bezdis fytyra kryetarit të bashkisë. Edhe një tjetër. Me çfarë drejtë? Ka një marrëveshje këtu? Lutem shumë, edhe një tjetër, se mos bëjmë tash biseda. Po pyes normalisht. Mos bëjmë biseda absurde tash. Edhe një tjetër.
nuk dish domethën kjo herë që kemi rënë dakord ne që kjo të ndodhi etj. Si mund të kisha fakt për këtë kisha bërë namë. Si mund të bëhet pyetje? Po, supozimin tim bëhet pyetje kjo. Nuk e di domun. Është njësoj si më pyetun tash. Të pak herë na ka ndodhur që për të pasur bashkëpunim me Greqinë, si më pyetun tani mos kanë rënë dakord, mos kanë rënë dakord ti Fezi përpara emisionit që të përdhunoni këto dy gazetarët mbas emisionit. Tani këto mund të pyetë kot. Un po të bëj tani un po të them se të nisa nga një rast konkret. Kryetari i bashkisë u shpan. Un po të them që edhe një herë tjetër që qeveria greke, kryeministri i Greqisë, ministri i jashtëm i Greqisë janë un kam eksperiencë tani më gati 10 vjeçare. Janë gjëja më mirë që i ka ndodhur marrëdhënieve tona. Si njerëz me vizion, si njerëz që nuk kanë fare nga këto shpëndurira, si njerëz që sigurisht interesohen për minoritetin grek, si njerëz që kuptojnë shumë mirë se çfarë bëhet dhe që e dinë shumë mirë se çka kemi bërë ne me pronat. O zotëri, kanë filluar i mariotët të marrin më në fund certifikatë dhe pronave. Kanë filluar t'i marrin. Dhe ti e di më mirë se unë, sepse kalon shumë pjesë kohës në për Shqipëri dhe sidomos në atë zonë ke bërë dhe emisionet tjerë, ti e di shumë mirë që aty s'ka fare. E që a thot aji? A i thot të vëmë në vënd pa drejtësit që ne e më bërë 60 vjetë. E para punës që unë nuk di që a logaritë këmë 60 vjetë, se e kam logaritë, që ka ndodhë këtu në vitet 70, që nga vitet 70 e këtej, që a i ka ndodhë këti ignoranti, që ky do vëri në vend padrejtësit e 60 vjetëve. Jo, po se është analfabet funksional dhe 6-ën dhe 9-ën i ngatron. Por gjëja që thotë është e tmerrshme, sepse pronat në Imar nuk kanë qenë kurrë dhe nuk janë një çështje shqiptarësh dhe grekësh. Kurrë. Jo, është qytetarësh. Dhe nëse aty ka ndodhur që pronat janë marrë nga të tjerë, i kanë blerë me para. Dhe nëse ka nga Laçi, nga Bulqiza, nga Kuksi, apo nga Tirana, që kanë mbajtur dhe kanë ndërtuar atje, nuk ja kanë marrë pronat me dhunë. Ja kanë marrë duke i shitur. Dhe njerëz që shesin prona, shesin dhe pronat e kushurive të tyre, apo njerëz që kanë ardhur më përpara nga Tirana dhe kanë bërë presione, ma jep mua, ma shit mua, se ndryshe se staja plejen e tjerë e tjerë që i dim shumë mirë kush janë, janë pjesë e një historie që nuk ka të bëj me dhunimin e dhunimin e helenizve në Imar. Kjo është të mërshme. Si mund të thuash ti që kjo është një gjë e vogël, një gjë lokale, po punë mase me mërë tje përdojnë? Personajë është personajë vogël. Personajë ka i problem shumë të mafë. Dhe problemi kryesorë është që a i personajë është atje me mbështetjen e Salike Floriri. Edhe non grata. Dhe Likja i kanë dhënë mbështetjen ati. Dhe aja tje nuk përfajson thjesht një personajë të vogël, pa i përfajson atje këtë bashkë fitojmë. Po këtë personajë një rëndzorë jashtë votimit, zotë Rama, pëse yrik se jërë? Se me që më pyete për një marveshë të mundë. Sepse... Me sa kujtoj u nëzje dhe ka njëra, a i nuk u lejua, sepse lidhej me një dënim të masakrës për shkëpis. Nuk ka dënim, nuk ka dënim, bledi. Është thjesht, do më të një ka që një proces, po nuk ka dënim. Ja, nuk ka dënim tot. Po nuk ka dënim faktik, nësë mundi dënojmë njerëzit live, zotë i Rama, ta një sepse... Nuk u lejua në 2000... që të mos kryente vepdari publike dhe kishte edhe 3 muaj ose disa muaj më shumë, po për është dënuar. Ka qenë për gjuhë urrejtja, jo? Nuk ka qenë për masakrën e... është dënuar për gjuhë urrejtja. Po pra, ka qenë dënim. Ka qenë për gjuhë urrejtja. Ti mua më thua bullizëm këtu dhe bënë sigur që atë bërët, nërkohë që atje... Po ju jeni kryeministër, vërë zotëri, nuk mund të zbrisni në standartin e... Mojzoj, Fadiona, tela, tela, tela. Aji person nuk është aji. A i është gjirizi i një historie që unë mendoja, besoja dhe të gjithë sot duhet të kemi qartë që nuk mund të rikthehet kur. Tela, tela. Dhe ky mi i dalë nga i gjiriz është hedhur atje në fush nga këta që juve i quani opozita e madhe e zyrtare e tjerë tjerë, nga këta patriotë të mdhej, nga këta që luftojnë për të mbrojtë Kosovën nga unë, e kupton? Në Facebook këta mbrojnë Kosovën nga unë. Në Facebook këta luftojnë me Vuçiqin. Në Facebook, këta janë nacionalistët, patriotët më ndëj. Dhe vetë me një gjë që patët dorë, një firmë që të mos ja jeplin ati, ja dhanë, e hodhen atje në mes timarës, i dhanë të gjithë mbështetjen e gjithë të djathës, aq sa është djathë atje, dhe i thonë atyre votoni për këtë plehë. Ja kjo është gjëja që mua më çmend. Dhe ti, mos u shqetëso fare që ka akoma në këtë vend njerëz që çmenden nga gjëra të tilla. Tela, sepse...
sepse gjërat të tilla janë i dham shumë me një rrezik shumë të madh që ti nuk e kupton. Tela, tela. Ashtu kryeministër. Po ju dëgjoja 2 ditë më parë në Elbasan. Dhe po i bëni thirrje elektoratit të djathtë, atyre që votojnë djathtas, që të mos dilin të votonin në 14 maj. U bë thirrje grave të tyre që të mbyllin burrat në shtëpi dhe mos dilin të votonin. Është normale që një politikan, dhe aq më tepër kryeministri i vendit, të thot elektoratit, popullit të tij që mos të dalë të votojë, mos dalë të shprehë vullnetin e tij. Ta sqaroj, nuk është populli i tij. Unë e kam të domosdoshme që deri në fund t'ju them opinionin tim atyre që i thon vetes të djathtë. Që në 14 maj nuk është çështje e thjesht kandidatësh. Do votojmë. Nuk ka kandidat në anën tjetër. Në anën tjetër ka maska. Më falë, da, vetëm pjesën të mos dalin po, të votojnë. Po, pra, po, të shpikoj. Jo, pjesën të shpikoj pse. Në anën tjetër nuk ka kandidat. Në anën tjetër ka maska. Maska të faqes zezë, që nuk janë aty për të përmirësuar qytete dhe për të rregulluar ajrin e këto. Janë aty me syrimin që e thonë vetë këta udhëheqësit e tyre. Ky është hapi i parë për përmbysjen e regjimit. Hapi i parë për buzëzim, çdo më thon, kapim bashkit. Merë. Ti kthejmë në kështjella të luftës me regjimin dhe të vazhdojmë avazin. Merë punëtor gjelbrimi e pastrimi, në vend që të pastrojnë gjelbrojnë, futin e për ato buza, hik atje, dil bloko rrugët, digj gomat e tjerë. Këta janë maska. Ndërkohë që unë mendoj që në 14 maj ka dhe një vot tjetër, që s'është thjesht vota për kandidatë për kryetar bashki, është një vot për dinjitet dhe është një vot për të shkëputur nga ata dhe posaçërisht ai për të cilin aleatët më të mëdhej të këtij vendi thonë, ore nuk duam ta shohim me sy, hiqeni më mos na nxirin më para syve. Dhe unë i drejtohem të djathtëve duke i thënë, juve nuk ju them hajdeni futuni Partinë Socialiste, se s'kam si t'ja u them. Se unë e di shumë mirë që janë një pjesë të djathtëve që mund të janë njerëz shumë të mirë dhe janë. Mund të jenë njerëz të mençur të Zotit etj etj, nuk e ka përcjellin dot fare atë. Dhe ju them, pse nuk e ka përcjellin dot ju këtë? Ju nuk e ka përcjellin dot për arsye që është historike, sepse juve keni gjithë peshën e rënd në memorie të stërgjyshit, të gjyshit, të dajës, të xhaxhait babait që u vran, u sakatuan, u përdhunuan. Kjo është retorika e përditshme juaj. Jo, jo, po unë kam vetëm një pjesë, mos dilni po, pra, ja, të ta them pra pse. Pastaj të them pse sa se lidhet me këtë. Pra, ata kanë këtë peshë në kokë. Dhe me këtë peshë në kokë, ata thonë, ore, kur nuk japim votën Partisë Socialiste, kur nuk bëhemi komunistë dhe tjerë tjerë. Dhe unë nuk i hy kësaj. E di shumë mirë që, tani ky është momenti që ata të reflektojmë, po pse janë të djathtë? Pse ishin të djathtë ata të tjerët? Dhe ndër 1001 arsye, cila ishte ndarja themelore mes tyre? Pse ata ishin flamurin pa yll, siç e kemi ne sot? Dhe flamuri tjetër ishte me yll, sepse ata donin Amerikën, donin Anglinë, Anglo-Amerikanët, që rrinin dëgjoni radio Londrën, do vinë, s'do vinë, na shpëtojnë nga komunistët, donin Perëndimin, nuk donin komunizmin, nuk donin Moskën, nuk donin Kremlin. Kjo është e thjeshtuar. Pastaj ato komplikacionet e tjera. Dhe i them, atëherë, dakord, nëse ata vinë të votojnë për kandidatet tanë, nëse ata vinë të votojnë për ne, është kryevepër. Por nëse ju nuk e bëni dot këtë, mos turproni veten, mos turproni familjen, mos turproni të vdekurit që keni në shtëpi, duke shkuar të shkruani atje bashkë fitojmë me Like Floririn. Sepse faktikisht unë jam i bindur që Amerika Perëndimi nuk do numëroj votat e Partisë Socialiste. Nuk është shqetësohet sa vota marri Partia Socialiste, sa vota marri Lali me kandidatë. Se si intereson, ata nuk janë mbështetës Partisë Socialiste, ata janë mbështetës të Shqipërisë dhe Shqiptarë. Por ama do të shikojnë me shumë vëmendje, ore, sa Shqiptarë akoma nuk na kuptojnë kur i themi këtë fytyrë, mos na e nxirin më përpara, sepse me këtë njeri nuk bashkëpunojmë. Me këtë njeri nuk ka të ardhme, me këtë njeri nuk ka shans që t'u hapet në i derë. Pse mos më bëjtë kjo si një vot kundër qeverisë, por duhet përgaritë në këtë formë. Dhe prandaj, ajo që ju themu natyre është, nëse ju mendoni që s'ka alternativë dhe pa tjetër duhet votoni maskat e faqes zezë, jo, ka një alternativë, mos dini farën votim. K
Kjo është arsyeja që nuk i them popullit mos votojë. Mos dini fare votimin. Ju shkoj dhe më tej. Le të shkoj të votoj, të abstenoj, po ai duhet të shkoj të votoj. Ai raporti qytetarit me votimin skandal që thua mos dini votoj. Ai di çdo bëj tani, unë nuk na influenca ime tek votuesit e djathtë është diçka shumë relative për mos thënë minimale fare. Por unë kam përbosht ja u them që unë po tisha, nëse unë do të isha një zgjedhës i djathtë, nuk diskutohet që se shkohet votoj, për çfarë votoj? Atë bëj një pyetje për atë, për atë që ka ngrënë Oklahin votoj. Kjo duket zoti Ramon. Lulin e Elbasanit. Jashtë roli. Lulin e Elbasanit pra. Pra atë kisha. Parashikohet që rezultati. Dy kam parë personazhin politikën shqiptare me Oklahin të ngrënë nga mbjetësi deri në darkë. Lulin dhe Luluçin. Jo, po s'është fizike kjo. Po fizike është. Jo, mano fatos. Jo, sepse ata nuk e kanë ngrënë shqiptarët e fizikës, ata nuk e kanë ashtu. Po zoti Rama, nëse ju arrini të rezultatin që pretendoni. Ata nuk e kanë ngrënë Oklahin me gjithë bënd, pasaj për këtë fizikën po të themi gjë. E pyetën një president, nuk e kujtoj eksakt emrin e ti, Trumanin duke se ishte, e pyetën, jo, i thot shefit kabinetit, të lutem shumë, thot, për këtë detyr, duhet më gjesh njëri të mirë. I aftë, okej, po i mirë. Po si ishte njëri i mirë, leti dhe aftë sa dojë, nuk e do. E si edhe i dikë, a i e interviston, edhe i thot, mas i e nëzirë, i thot, orë, të thash njëri të mirë. Edhe ai rregullu për jore, lëri për gjithë. Unë desha njëri të mirë, çfarë solle këtë? I thotë zoti presidenti, po më falni, ku e njohët ju 30 minuta? Po se peti nga fytyra, e ka çfarë fytyre kishte ky tha? I thotë shefi kabinetit, zoti presidenta, po tha, çfarë ka ai për fytyrën që ka? Dëgjoj këtu birimi tha. Mbas të 40-tave çdo njeri mban përgjegjësi për fytyrën që ka. Vetëm një sekondë, zoti Raman, nëse shkon në këtë rezultat që pretendoni, vetëm dua për një jetë sinqert, që pretendoni dhe trumbetoni gjithandej. Nuk të duket ty katastrofë që vendit mos ketë një opozitë fortë dhe përdoret çdo formë. Çfarë trumbetoj, s'e kuptoj. Të ketë vendin me opozitë. Edhe me këtë më habisi u mua. Keni parë, ja, pritni. Një sekondë. Keni parë ju ndonjë forcë politike në planet? Për shembull, po them Partia Laboriste Britanike ose Partia Konservatore Britanike, më marr ata. Po kudo, e parë një parti ju që shkon në zgjedhje dhe thotë, shiko, ne nuk duam të fitojmë të gjitha, ne duam të fitojmë disa. Të gjithë shkojnë për të fituar të gjitha. Po keni parë një parti në planet që partin fal Berat, keni parë një parti në planet që përball partin tjetër copton dyshja, je vulën aty që do të qepi. Ka mundësi të gjë, nuk e lejon të shkruaj as emrin koalicion drejtuesit koalicion. Këto i sqarojmë me radhë, po këto i sqarojmë me radhë, po them për këtë njerëz se mua më habit shumë. Dakor, dakor për këtë. Mua më habit shumë kjo, por është ju i fitoni 61 bashki. Ju e quani fat për vendin apo fat keqësi? E para fat i madh. Fat. Po. Që ju të fitoni 61. Ta shpjegoj pse. Ta shpjegoj pse. Dhe mos i ngatrojmë gjërat, se përmendi edhe zonja. Mos i ngatrojmë gjërat. Ne nuk i kemi 61 bashki, 60 kemi, dhe 60 nuk i kemi sepse ne... Jo, se serdhen ata, jo e them, po pra, nëse doni të fitoni, ju e quani, ato ishë 60, sepse faktikisht... Po, a ishë ka fimi opozitë, se kemi diskutua të. Po, Gerta, tani, unë po ju them që në të gjithë botë, në të çdo zonë elektorale, vendosen kandidatë, dhe luftohet për të fituar. Natyrisht që partitë dinë deri ku e kanë limitin, por ama nuk thonë që ne po vendosim kandidat vetëm në këto zona, se këto zonat e tjera ne nuk duam të fitojmë. Jo, më çdo zonë, të gjitha partitë futen për ta fituar. Gerta. Atëherë çfarë do konsideroni primi... humbje nga 60 bashkit që keni? Jo, jo. Pra kjo qenë rezultat negativ për ju. Unë mendoj dhe unë nuk e trumbetoj këtë. Unë nuk flas, nuk bëj parashikime. Por mbas sondazheve që keni. Unë nuk bëj parashikime. Kë quani ju fitore dhe kë quani dështi? Unë shkoj dhe bëj ato memorandumet atje, është mbi bazën e shkencës, nuk është mbi bazën e... Po pra, sa mendoni ju kë quani dështi? Ne bëjmë anketime të rregullta, qysh i hy, dhe i bëjmë çdo muaj, i dim shumë mirë ku janë, ku janë, etj. Kë quani dështim ju? Kemi sistemin që dim sa njerëz ka, si ka, dhe ndalim këtu. Unë them me llogaritë që kemi që ne i domën që sot në Shqipëri janë të mbyllura, domën që janë të mbyllura, janë fitore e Partisë Socialiste, 49, 50 bashki. Ndërkohë që sot... Të diskutushme apo të mbyllura? Të mbyllura, fitore. 49, 50. 49, 50. Po. Pra ju i lini opozitës betej për 12 bashki. Ndërkohë që, tani, qoftë se do jetë një kataklizmo fare, mund t'jenë 28. Ndërkohë që të gjitha garat, nuk ka asnjë garë në Shqipëri sot që tjetë mbyllur për ata, është e hapur.
Do më thënë, që nga Tropoja, deri në çdo garë tjetër që hynë të këto 11-12 është e hapur. Do mund të afitojnë ata, mund të afitojnë ne. Pra 28 dhe poshtë, 28 dhe poshtë, jo, jo. E quen humbje. Për më të shumbje, tani humbje. Unë po flasë për, unë po flasë qëfar ne parashikojmë nga anketimet. Dhe mos harojmë gjë. Jo, ajo, se Andi bëri pyetje, kë quani ju dështim? Me logjikën tuaj. Si? Kur uleni vet, ju kë quani dështim? Kë cilin rezultat ju do quani dështim për veten? Dhe për partinë tuaj? Dështim do ishte po të fitojnë ata. Fitojnë 30 ca. Po, 30 ca për ata, se do ata do përmbysin regjimin, ne s'kemi dalë përmbysim regjimin. Ndërkohë që keni parasysh një gjë, këtu flasim për numra, do më flasim për gara. Por nëse flasim për mas, pra nëse flasim sa bashkitë mba, e sa bashkitë vogla, jo, nuk sa popullat, atere këto 11-12 maksimumi garat hapura, bëhet fjalë për bashkitë vogla. Po, zgjerta. Bëhet fjalë për bashkinë mba. Zotë Kryeministër, juve keni premtuar nëpërmjet këshillimit publik që u bë vjet, bërjen amnistisë fiskale, bashkë me disa pika të tjera. Në çfarë pike, në çfarë statusi janë të gjitha pikat që ju premtuat? Në qoftë se nga komuniteti ndërkombëtar, amnistia fiskale nuk lejohet të kalojë. Si do silleshit juve për këtë pikë dhe kush do jetë ardhmja e këshillimit publik në qoftë se nuk do plotësoheshin pikat për të cilat juve thatë që do bëhen? E kjo nuk është shumë... Edhe është elektorale... Jo, është elektorale, se gjysë milioni shqiptarë është vendosur. Shumë dakord, kjo është shumë e lidhur me zgjedhjet lokale, por kjo, se këtë po thosha, ka interes madh publik, sepse ka një shumicë dërmuese të shqiptarëve që e duan amnistinë. Ne në Qeverisën Kombëtare kemi pasi shifër mos gabojë edhe 65% që e duan amnistinë, dhe në Qeverisën Kombëtare janë pyetur shqiptarë që jetojnë këtu. Ndërkohë që nga anketimet që ne kemi bërë, shqiptarë që jetojnë jashtë, janë 90% që duan amnistin. Dhe arsyeja kryesore janë ata, nuk janë këta këtu. Sepse ata kanë kursime të cilat i kanë nga puna, jo puna e zezë, puna në të zezë. Dhe të cilat i kanë të pa formalizuar. Dhe ndërko, ne shofim që çdo ditë ka probleme me shqiptarët që duan si edhin para, jo i kapin andej, jo i kapin këtej, jo 10.000 euro, jo 12.000 euro, jo 30.000 euro, jo... Një të shpënduri e vërtet. Kështu që për gjithë histori që ka pasë Shqipëria, që është vëndi i fundin në Europë që ka hapë një bankë private dhe e ka hapë bankën e parë private vitet basi Shqiptarët këshin hike, këshin fillu të bënin cash. Për faktin që dhe ne, unë personalisht për shumbull, e ka marrë rogën me zarfë edhe kur fillova si kryetar bashkia. Dhe nuk kemi pasë kulturën e bankës, nuk kemi pasë kulturën e... Për gjitha këto arsye, ne duhet ta bëjmë ato. Jemi në një fight të vazhdu fight. Ne jemi në një komunikim dhe në një betejë të vazhdueshme me partnerët, sepse nuk duam ta bëjmë unilaterale, po duam të ezarojmë të gjitha diskutimet. Kemi ripunuar draftin vazhdimisht. Varianti i fundit i draftit ka shkuar para 3 ditësh prap në Bruksel. Dhe duam të arrim në i pikë që të kemi, ne nuk duam që ata të në mbështesin, që të darin tonë e mbështesin, sa ata nuk e mbështesin të gjë për një mje një arsye, dhe arsye kërësorë, pse disa vënde janë kundërë, se duam që legët rinë atje. Këto tjetë pas të janë prallë, po legët mos vinë këtu. Zotë Rama, një minuta, kush do jetë e ardhme, të meroj këtë që një regullë. Po, Gerta, vazhdojt, po. Kush është e ardhme e këshillimit publik dhe... Rama, të lutëm. Në të ardhme, në qofë se nuk bëhen, kjo dhe pikat të tjera... Jo, të tjera të janë bërë gjitha. Kjo dhe pikat të tjera. Legalizimi kanabisit nuk është bërë. Legalizimi... Këshillimi publik nuk e keni bërë. Informohu. Jo, e informuar janë, po. E informuar, e sigurët? Shumë e informuar, po. Atere, ligji për legalizimi kanabit mjekësor ishte në konsultim publik. Pa tjetër. Dhe është parlament. Po, në regu, po të thash nuk është miratuar. është në parlament. Është në parlament. Kësha doshtë? Të gjitha ato masat për nënat me 3.000, për nënat me dhe ato janë bërë. Zotë Rama nuk është miratuar, po flasim për ligjet miratuara nga konsultimi publik. Dhe unë kam edhe një element tjetër shumë të rëndësishëm. Qëllimi kombëtar. Po pra, qëfar do është? Jo, qëfar do është dhe i partisë tuaj, nuk ishte referendum popullor, do me thënë që njërëzit... Qëllimi kombëtar, ku morën pjesë, e si shte i partisë tonë, jemi të qarë ishte i qeverisë tonë. Po pra, ju drejtuat qytetarëve? Qeveria e po pike zezë. Tjetër, do më mos i të pytës qytetarët, është keqë. Ti pysës është i partisë. Po ishte...
Po ishte pa transparencë, po zoti Roma tani nuk ishte referendum që njerëzit shkonin dhe kishin komision që ndronë çdo të kështu. Mos u shqetëso fare me transparencë pa transparencë. Ajo ka kaluar, ne e dimë shumë mirë se çfarë bëjmë, se ne nuk jemi si ai i Marrës. Ne e dimë shumë mirë se çfarë bëjmë dhe kam një pyetje për parat. Kam një pyetje për atë që ju quani amnesti fiskale dhe penale. Tani zoti Rama ju thoni që 90% e shqiptarëve jashtë Shqipërisë duan këtë, sepse ata kanë parat pa legalizuara. Tani ju mund ta njihni emigracionin shqiptar edhe më mirë se mua, po unë besoj që e njoh se kam qenë emigrant. Po, në rregull, shumë mirë. Emigracioni shqiptar, nëse kjo amnesti do të ishte bërë deri nga fundi viteve 2000, mendoj që do të kishte kuptim, sepse ende emigracioni në 91-shit, 97-s do të kishte shqiptar që punojnë në Greqi, në Itali, të cilët ishin pa legalizuar. Sot në këtë vit që ne flasim, të vetmit emigrant pa legalizuar shqiptar, dini kush janë zoti Rama? Ata në Amerikën e Jugut, në vende si Ekuador dhe Kolumbi. Janë shqiptarët në vendet në Emiratet e Bashkuara Arabe, ka dhe një pjesë të tyre në Angli. Unë sot këta shqiptarë di që janë pa legalizuar. Shqiptarët e tjerë dhe fluksi tjetër, shqiptarët kanë shkuar vende si Gjermania me kontrata pune, ku mund të dërgojnë parat nëpërmjet rrugëve bankare. Në Itali shqiptarët janë të gjithë legalizuar, në Greqi shqiptarët janë të gjithë legalizuar. Po, mbarove tani. E para punës një herë se do thuash pra të bullizoj, mua do mbiten shumë zor që të flisësha kështu. Sepse, a, unë nuk fola për emigrant pa legalizuar, se ku e dëgjove ti këtë fjalë, unë nuk e di. Po, ata, po t'jenë të legalizuar, ata i sjellin parat në mënyrë normale. Unë të mbaroj unë. Vetëm se këtë përgjigje e ka dhënë 3 herë në emisionin që kemi para këtij. Po, nuk ka rëndësi. Jo, se i kthehemi te e njëjta gjë është problemi. E ja prap përgjigjen, po, puna duhet më lësh të mbaroj. Unë fola për emigrant të pa legalizuar, e para. E dyta, nëse ti mendon se shqiptarët sot në botë nuk bëjmë punë të cilat paguen cash, dhe nëse ti mendon se bota e vendeve zhvilluara kapitaliste është kaq e ndershme, është kaq e transparente dhe është kaq e kujdesshme që nuk paguen cash, je i gabim. Shqiptarët sot në emigracion e para njëherë kanë para të kursyera, të cilat janë para të punës, të djeshtës dhe të gjakut, që nuk i kanë të formalizuara. E parë, jo pa tjetër, se mos më trego mua ata të Amerikës Jugut. Po tjona, dhe po të erdhen me bankë para të duhet justifikuar. Mos më trego mua, mos më trego mua, mos më tjona. Këtu më këtu bletë mbaroj, mos më trego. Po të erdhen para nga emigracioni me bankë. Të lutem, të lutem. Ti duhet justifikosh. Mos më trego mua. Ti duhet të stikosh. Një sekond. Mos më trego, të lutem shumë, të lutem shumë, të lutem shumë. Mos më trego parat mua të shqiptarëve në Amerikën e Jugut. Ja realitetet. Edhe një herë tjetër. Ato realitetet mbaj për vete dhe nëse do të diskutojmë për atë realitet, hajde diskutojmë. Unë këtu flas për gjithë shqiptarët që ju bie bret kur emigracion, edhe sot që flasim, dhe që punojnë nga 2 punë, nga 3 punë, dhe që është krejt e pavërtet ajo që thua ti që i marrin të gjitha parat drejt për drejt. Dhe që edhe kur i kanë ato para, e kanë të tmeshme të i sjellin këtu në vendin e tyre, sepse ja unëzin jetën ata andej, dhe plus kësaj, me këto historit e kontrolit, edhe ne këtu kemi ca regula të tmeshme. Që i nëzin jetën dhe ju, është një kuotë normale standartin gjithë botën, në shofë se kemë shumë se 10.000 euro, duhet i deklarosh, dhe mund të deklarosh edhe burimin. Unë nuk shikoj çfarë po u nxjet jeta, do të thonë këtyre njerëzve. Edhe një herë zonj, po them, po të erdhën parat. Nuk e ke provuar, nuk e rish me muaj të bllokuar nga prokuria. Nuk e ke provuar, nuk e ke provuar këtë tmerr, prandaj flet kështu. Unë po them 90% e shqiptarëve, ta them me përgjithësi, jo në Amerikën Latine. 90% e shqiptarëve që jetojnë në Britaninë e Madhe. 90% e shqiptarëve që jetojnë në Gjermani. 90% e shqiptarëve që jetojnë në Greqi, në Itali, çfarë flet? Në Greqi i paguajnë shqiptarët, në Greqi e në Itali të gjithë me para, me banka transparente, pa jenve, ku e tonë? Po, nuk janë kashtë të më dha, zoti Rama, këto që i paguajnë, sa të vinë deri të të shkën shumë a deri në 2 milion edhe ti vinë legalizohë në Shqipërinë. Kjo, falimderi që ma the këtë, sepse për turpin tuaj, si informus publikut, kjo është një tjetër gënjeshtër, shumë e shëmtuar, sepse nuk ka pasur kur ligji 2 milion për individët. Ne nuk e kemi parë në njërë projekt ligji, me thënë të drejtë, dhe kjo është për turpin e qeverishtuaj. Po citoj ministrën tuaj të financave dhe ekonomisë. Nuk ka pasur asnjëherë, e asnjëherë 2 milion, nuk ka pasur projekt ligji ka qenë publik. Nuk ka pasur asnjëherë 2 milion për individët. 2 milion është për kompanit, dhe kompanit të cilat
janë kompani në Shqipëri, apo janë kompani jashtë, dhe po them ka kompani ndërtimi jashtë, të vogla, shqiptarësh, që kanë 20 vjetë, që kanë 30 vjetë që punojnë, dhe ja u japin gjysmat me bank e gjysmat në kesh italianët, grekët, anglezët e ndershëm, të gjithë ta, dhe juve nuk dini që a flisni. Kurse për individet, Shqipra shumë, herë më vogël. Kush projekti? Nuk po e gjeja për fatin se kemi mbyllur amnestin tani është bot 3 herë këtu. Ose rikthehemi nga fillimi. 3 herë të njëjta gjëra ka thënë. Po, rrat. E kam a ka mundsi pyetje, pyetje pas pyetje, pra se kur po bën shumë pyetje pastaj. Po shumë atëre. Çfarë do mund tani? Nuk ka marrë përzier lokale, po flasim për amnestin 4 ose 5. Më herë më spotet publicitare se duhet. Spotet edhe këto. Jemi rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë ballavajqim të kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama me panel gazetarësh. Do jemi 25 minuta në këtë pjesë të dytë, në pjesën e tretë historitë e Tejndës. Është një histori mjaft interesante që lidhet me kompaninë Intermedica dhe me pronarin e saj Vasil Lajo, një emigrant shqiptar, mjek emigrant i cili me të mbritur në Greqi punoi pa kohë, më pas u kthye në Shqipëri duke ndërtuar një biznes, i cili sot është jo vetëm në Shqipëri me mbi 500 punonjës, por edhe me 120 grek të punësuar në shtetin fqinj. Pra një emigrant i cili rikthehet si investitor në shtetin ku ai ka punuar. Emigrant është shumë interesante dhe mënyra se si ai ka bërë të gjithë të rrugtim. Do ta ndiqni në pjesën e tretë, ndërkohë rikthehem te pyetjet, kemi 25 minuta. Berat, kishe pyetjet? Po, kam 3 pyetje. Vetëm të lutem, jo njëra pas tjetrës pyetjet. Po. Pyetja parë është për Arben Ahmetajn. Janë konfisku dy vila. Ka qenë zëvendësi juaj, ka qenë i përkrahur nga ju. Nuk ka fakte, kërkush nuk thotë që ju jeni i përfshirë në aferën korruptive, mirë po ju keni qenë shef i tij politik. E njëjta gjë flitet për Erjon Veliajn. Pra, ekziston një konsensus shoqënor në Tiranë. Pasolini është një gazetar i famshëm, thotë, nuk kam fakte, po jam gazetar dhe më lejohet me aludu. Pra, për Erjon Veliajn thuhet që është i korruptuar, edhe madje edhe mediat që nuk janë tafarta me ju janë me Erjon Veliajn çuditërisht. Domthonë është kryetari vetëm i një kryeqyteti që ka më shumë ndikim media se sa vetë ju. A garantoni ju, a merrni përgjegjësi politike që Erjon Veliaj nuk është i korruptuar, sepse jemi në zgjedhje lokale, jemi në zgjedhje bashkiake. Pra çfarë nëse spak e godet Erjon Veliajn? A jeni edhe ju përgjegjës sepse po luboni për të, po vraponi për të, edhe dëshironi që ai mu zgjedh kryetari i Tiranës? Shiko, unë falenderoj për pyetjen e para, qysh ditën e parë që ne kemi marrë detyrën në mbledhjen e parë të qeverisë, në mbledhjen e parë të grupit parlamentar, kam thënë atë që unë përsëris sa herë që fitojmë një mandat tjetër dhe më ka ndodhur ta përsëris dhe kur ka ndodhur situata të tilla edhe më parë me disa zyrtarë të lartë. Vendin ku ulesh ta jep populli, ta jep partia, ta jep kryeministri. Për ta mbajtur, duhet ta mbash vetë. Kemi qëllime të përbashkëta shumë të qarta, për këto qëllime luftojmë bashkë, dhe unë i bëhem mburoj, shpat, shigjet, kujdo. Ama, kush, ndërkohë që luftojmë për një qëllim përbashkët, mbas shpinës kërkon të bëj dhe përfitimin e vetë përveçëm, duhet me ndohet mirë, sepse balafaqimin me drejtsin e ka vetë, nuk e keme ne. Kështu që unë nuk kam asnjë lëkundje në këtë. Bashkëpunëtorët e mi duhet a dinë shumë mirë, kush më hanë në shpinë, duhet a harroj që ka mbrojtje nga unë apo nga Partia Socialiste. Që do thot, unë, kur së shërë shpreja pishër njeriu, nuk jam baj. Ama, përsa ko punojmë bashkë, kemi që lidhëm për bashkëta, unë jam mbrojtësi më i flakti që do bashkëpunëtorë. A duket paradoksale, zoti Rama, ndikimi i madhe i Erjonit në media? Dhe më thonë, pra po përsëris, ka media që ju sulmojnë një, nuk e sulmojnë në Erjonit. Nuk dua të dukem si kur po bëj snobin, po sinqerisht unë nuk i ndjek mediat, nuk i ndjek. A garantoni që nuk është vetëm unë marr vetëm një raport shumë të shkurtër, një faqe e gjys për çfarë është thënë dje në raport me qeverinë. Pyetja tjetër. Kemi bër, ka bër një sistem, ka bër një sistem drejtoria e komunikimit, të them vetë, ka bër një sistem drejtoria e komunikimit që një aplikacion që faktikisht thjell të gjitha lajmet.
E më thoshte drejtori i komunikimit Endri, futa, mani thash se nuk futa atë aplikacion, sigur futa shejtanin në bark. E mbajta një javë gjysë. A buletinin, ke instaluar buletinin? Ja. Po ishte sistem. Një aplikacion që, po, buletin, që është që i sjell gjitha lajmet e gjithë portaleve. Gjithë lajmet. E sigur mu futa shejtanin në bark. Mu prish qetësia, mu prish çdo gjë, shif, mëse m'dilin aty. Tash, po unë, sa budala, po unë vazhdoj. Kur flasim për media, mendojmë ne katër pesë media. I bëra një app delete asaj dhe unë marra atë, që nuk e di. Them dhe nuk e ndjek tani sa është ky media, sa është ai në media. Erioni për mua është kryetari i bashkisë që i duhet Tiranës. Unë jam i lumtur me bashkëpunimin që kemi, është i bashkëpunim në të gjitha dimensionet ku vizioni është i ndar që çfarë do bëjmë për Tiranën, ambicia dihet, natyrisht që ai ka parcelën e vet të ekzekutimit të gjërave, un kam pjesën time, un Tiranën e kam. Un kam pas gjithmonë bindjen që edhe që kur kam qenë kryetar bashkie, që kryeqyteti nuk është thjesht i kryetarit të bashkisë, kryeqyteti është dhe i qeverisë, është dhe i kryeministrit, sepse një kryeqytet ka nevojë të domosdoshme, Tirana në këtë rast kryeqyteti i Shqipërisë, për mbështetjen e qeverisë të kryeministrit. Gazeta prestigjioze është fatkeqësi nëse bashkia e Tiranës nuk mbështetet nga qeveria apo nëse qeveria dhe kryeministri nuk ka Tiranën si pjesë të fokusit të punës. Gazeta prestigjioze New York Times doli me një shkrim gjatë pazakonshëm për Vučićin. Po. Ishte inkriminus, ishte illahtarshëm. E lexova, mos një kohë gjatë me lexuar një shkrim më gjatë. Në Serbi thoshte ka edhe maçina pajisje për me zhduk njeriun. E përfshin të Vučićin aty. Rubin e bërë shera, shkrim, i cili ishte edhe po, utakut edhe ju me të. A keni me po ndryshe, zotin Vučić, ta shëtutje pas ati shkrimi? Nuk dikohem unë nga shkrimet në mënyrë si shof njerëzit e pare, dyta... Jo shkrimi, faktet brenda, zoti Roma. Ishte për plot fakte. Faktet, po them dhe jetë tjetër. Nuk ishte shkru kazoni ju. Nuk po them... Ironi. Nuk po i kontestoj faktet fare, po them këtë gjë që gjëja që shpeshherë habitem si nuk kuptohet, apo mbase kuptohet dhe bëhet sikur s'kuptohet, është që presidentin e Serbisë nuk e zgjedh unë, nuk e zgjedhim ne, e zgjedh populli serb. Serbia është aty dhe do jetë aty, nuk është një makinë që ka parkuar aty dhe në moment caktuar do hiqi. Pra nuk i marrë përshtypje shkrimi. Ne jemi të dënuar që të kërkojmë rrugët e bashkëpunimit, rrugët e afrimit dhe rrugët e ndërtimit një partneriteti me Serbinë. Kështu që dhe kjo është në funksion të shumë gjërave pozitive për ne, për interesin tonë, jo për interesin e Serbisë. Serbia është e përfshirë, zoti Roma, dolën faktet, shërbimi sekret serb, miku në ju i zotin Thaçi, që është në Hagë, kishte plan për likuidimin e Dik Martit, që të fajsoj zoti Thaçi. Po këtë dimë ne, kjo është. Ju këtë kemi ditë? Po kemi ditë, po a është trap? A mund tjetë një raport i njëjtë me zotin Vučić duke ditë intencën serbe për inkriminimin e UÇK-së? Këtë kemi ditë ne që shërbimi sekret serb ka luajtur një rol... Po shërbimi sekret, shef është Vučić, është shefi shërbimi sekret. Ka luajtur një rol të rëndësishëm edhe në formulimin atyre çmendurive të Dik Martit. Të dim këtë gjë. Edhe jerë, unë ditë them këtë që nëse do nisëshim nga kjo logik, atëre as Albin Kurti s'duhet shkonte të bisedonte me Vučićin, as kush s'duhet të kishte marrëdhënie me Serbin, por nuk funksionon kështu. Për 10 vite, zoti Roma, sa shqiptarin largu nga Shqipëria, ka dhona prej 500.000 dhe 900.000. Këto janë shifra që... Pse s'ka census? Këto 500 dhe 900.000 janë shifra që mund t'i prodhoj vetëm ajo aritmetika 77, bëjnë 22, sepse ne nuk jemi një popull prej 10 milionësh që kanë largu 1 milion tani dhe 1 milion tjerë ca vite për para dhe 1 milion tjerë atje dhe ne vazhdojmë imi këtu 2 milion e gjysë. Sa banori ka Shqipëria, zoti Roma? Një të larguarit nga Shqipëria nga viti 2011, se kjo është shifër zyrtare, të tjerët janë broçkua, nga viti 2011, deri në vitin 2021, që është shqipëzhe, janë rreth 350-360.000. 10% e banorëve. Në 10 vjetë. 10% e banorëve.
Në 10 vjet. Është 10% e totalit banorëve. Po një sekondë më, në 10 vjet. Patjetër. Shqiptarët e Shqipërisë nuk janë 3 milion. Shqiptarët e Shqipërisë janë 4.2 milion. Përfshirë kuptohet dhe ata që janë jashtë. Merë edhe çfarë ka ikur përpara që nga 91-shi deri në 2011-ën dhe me siguri janë shumë më tepër se sa 10% e popullsisë. Por, ka dhe një element tjetër, janë ata që kanë ardhur. Pra kanë hik 350 ca mijë, dhe ata që janë kthyer janë 120 ca mijë. Që do thot që është një trend negativ, nuk diskutohet, por ka njerëz që ikën, ka njerëz që kthehen. Dhe tani po shikojmë një rritje të kthimeve. Është një trend historik, kësaj nuk ka çaj bën askush, dhe kjo është një gjë me cilën ne duhet bashkëtojmë, dhe duhet të vazhdojmë të bëjmë punën tonë, sepse largimet janë problem i madh i të gjitha vendeve, nuk janë vetëm problemi joni. Për disa janë më shumë, për disa më pak, megjithatë. Për disa më shumë, për disa më pak, nuk jam shumë i sigurt, sepse për shembull, se nuk largohen nga Greqia, sa është zvogëluar numri i grekëve? Nuk largohen nga Greqia. Sa? Nuk largohen nga Greqia. Jo, largohen ndonjë. Jo 10% e banorëve për 20 kohë. Jo, nuk është ndonjë. Janë shumë që largohen nga Greqia. Janë jashtëzakonisht shumë që largohen nga Italia, janë jashtëzakonisht shumë që largohen nga Spanja. Spanja nga sot, Gjermania, nga Hollanda s'largohen. Spanjës sot sistemi shëndetësor spanjoll i mungojnë 14.000 luza të bardha. Për shkak se shkojnë në Angli. Po, edhe në Gjermani. Po, pastaj shkojnë në Afrikë. Unë isha në Veneto. Ata kompenzojnë me Afrikën. Unë isha në Veneto, që është Veneto është rajoni më i pasur i Italisë. Po. Ka GDP-n më të lartë Italisë. Dhe i them guvernatorit Venetos, i thash, cili është problemi jot më i madh? Njerëzit që më hikin, tha, në Gjermani dhe në Europën veriore, dhe sidomos mjetë. Njerëzit e specializuar, po kryesisht. Zotë Rama, kam një reagim që me sa duke duhet jetë Fredi Bejleri, sepse është në greqisht dhe unë se lexoj do të emrin greqisht, por thot, himariotet e Amerikës që ka bashkëpunuar Zotë Rama janë grek, kurse neve jo. Ata para dy ditësh në mënyrë zyrtare publikisht mbështetën kandidaturën time. Në gjithë botën multikulturore, kultura ka vlerë në Shqipërinë e Zotit Ramakat. Në gjithë botën multikultura është vlerë në Shqiptarë Zotit Ramakat. Kam mbledhur gjithë Greqinë për t'ju lutur gjithë himariotëve të vinë të votojnë pa ju diktuar dhe pa ju imponuar. Ik mëso shqip dhe greqishtu. Pyetja ime lidhet pak me atë që Berati tha. Në të kaluarën kandidatët tuaj kanë pasur probleme me drejtsinë dhe ashtu siç ju e keni thënë gjithmonë, ata duhet t'i përballojnë vetë ato. Janë probleme të cilat duhet t'i përballojnë vetë me drejtsinë. Por kush do jetë në të ardhmen kësaj radhe? Si jeni siguruar ju që mos jeni përballë një problemi të kësaj natyre në raundin që do të vi? Dhe çfarë mekanizmi keni pasur në përzgjedhje? Në këtë zgjedhje që do bëjnë kandidatët tuaj, keni pasur një mekanizëm? Edi si është kjo? Një mekanizëm kontrolli? Edi si është kjo? Andi. Sigur të ekzistonte një mekanizëm i tillë, njerëzimi do kishte zgjidhur një problem shumë të madh. Mirë po ja që njerëzimi e ka nisur rrugën e tij me ato 10 urdhëresat, një ndër të cilat është mos vidh, dhe vazhdon sot që ato 10 urdhëresat i ketë prapë parasyve, dhe prapë ka njerëz që bie në tundim dhe bëjnë mëkatin e vjedhjes. Nuk ekziston një, nuk është gjetur akoma një aparaturë, një instrument, një mënyrë që njerëzit përpara se sa t'ju japësh, njeriu se son kot, njeriu e njeh plotësisht kur jep pushtet. Ata që se të jesh një njerëz që nuk prek fondet publike, kur s'ke fonde publike në dorë, është kollaj. Merë një herë pushtetin, ulu atje, ja ku i ke fondet, atëre ndahet kush është kush. Kështu që ajo që ka rëndësi është, dhe unë habitem pse biseda bëhet gjithmonë në këtë kaje, dhe nuk bëhet në kajen tjetër. Pse po ndodhin këto? Pse po ndodhin? Sepse që njerëz me pushtet kanë kryer akte korruptive dhe kanë përfituar nga pushteti për përfitime vetjake në mënyrë të palishme,
Kjo ka ndodhur historikisht. Pse sot për herë të parë në historinë e Shqipërisë, të shtetit shqiptar, që nga viti 1912, njerëz me pushtet, madje jo njerëz me pushtet, po njerëz me pushtet të lidhur me qeverinë ekzistuese, shkojnë para drejtësisë. Pse ndodh kjo? Sepse unë dhe kjo forcë që sot qeverisë, kemi bërë të mundur pikërisht këtë gjë. Sepse për këtë kam luftuar unë. Unë nuk kam luftuar që të bëjmë një reformë në drejtësi, dhe pastaj të gjithë ata që janë me mua, që punojnë me mua, pavarësisht se çfarë bëjnë mbas shpinës time, të vazhdojnë të jenë paprekshëm. Jo, unë kam luftuar që ata që vinë marrin besimin tim. Në radhë parë, vinë marrin besimin tim. Mbas i kanë marrë besimin e njerëzve. Dhe dalin atje dhe janë fytyra e kësaj partie që është pjesë e jetës time, ha? Kur hanë në shpinë mua dhe Partinë Socialiste, të shkojnë atje ku stuhet. Për këtë kam luftuar unë. Dhe fakti që kjo po ndodh për mua është gjëja më e madhe dhe më e rëndësishme. Tani të rritë merremi, jo, po a e di e ti, se di e ti, këto e mua betë kotë. Domthonë, a e di ti që do ndodh? Jo, kandidatët që janë vënë atje, janë vënë atje duke prezumuar që janë njerëz që do bëjnë detyrën si duhet. Nëse ata do çmenden dhe do hanë arën e publikut, do shkojnë atje ku e meritojnë, pa tjetër. Dhe do shkojnë atje me të gjithë mbështetjen time për spakun, e për kë e ka bërë spakun. Nuk diskutohet. Zoti Rama, më vjen një mesaj, se në shpërnë me mesaje. Pse nuk uthtonin Shëban, thotë, këni frikë? Qa mo? Pse nuk uthtonin Shëban? Unë nuk uthtonin Shëban? Po, së fundi e ka fjallin. Po kur për shumë? Muajt e fundit, mbas çështës me Gonikat. Mbas çfarë, pse, për çfarë shkoj për turizëm? Mbas çfarë, akoma me Gonigallin. Ha, mërfezi. Atë kujtohet që menduan që doli me Gonigalli dhe rrëzuan qeverinë. Tela. Akoma, pse të shkoj unë SBA? Zoti Rama, ju ditët e fundit fushatës keni bër retorikën politike të djathtë, të majtë, të djathtë mos e votojnë koalicionin bashkëfitojmë. Pres të kemi një dhuratë shumë speciale nga SBA-ja për ditëlindjen time në katër korrik. Dhe do ta ftoj dhe Beratin me shumë kënaqësi, do shkosh ndaj atë dhuratë me mua, se do jetë shumë i lumtur kur ta dash. Do shkosh në Amerikë? Jo, nuk e them. Jo, do marr një dhuratë nga Amerika në katër korrik. Pres shumë. Pres një dhuratë katër korrik. Po nga Amerika. Mos ta sjellin me Gonigallin këtu. Po s'kam se si e them. Dikush tjetër. Beratin do shpallet non grata. Beratin do ftoj. Jo, më jo, me dhuratë për ditëlindjen time. Po ti nuk vushin 60 vjet. Po atëre, një sekond. O, fatë. Tela, mbaro. E para punës një herë këtë pjesë të mbushjes 60 vjeç. Po është e rëndësishme, jo, unë ju uroj 100 vjeç. Informo se nuk mbush 60 akoma. Okej. Informo pra se do të jesh informo se po flet me kryeministin. Është linja 64, do ta dish mos e shpara. E dyta, Tela, se s'kam kohë. Nuk konsideroj dhuratë. Kam vetëm 10 minuta po. Fatkeqësinë e dikujt, se për mua shpallja non grata nuk është një, unë nuk e konsideroj këtë. Dhe duhet ta dini një gjë dhe po ja them. Kur ky faqe e zezë është shpallur non grata, un kam qenë i trishtuar. Nuk kam qenë fare i gëzuar. Sepse në të gjitha rastet pavarësisht se është individi më i korruptuar dhe individi më negativ në historinë e këtyre 33 vjetëve, ka qenë presidenti i Shqipërisë, ka qenë kryeministri i Shqipërisë. Dhe për Shqipërinë, një president dhe një kryeministër i shpallur non grata është një tmerr patjetër në sy të gjithë dynjas. Po, dhe kur miqtë dhe partnerët tan, të tjerë, po ju them të tjerë, jo amerikanët, kanë marrë vesh të gjë. Dhe kur në ato kohë flite për të gjë, mua më vinte turp, edhe më vinte zor, ulja kokën dhe i përpiqesha të shmangesha. Sepse ishte një tmerr. Është një soj si të them, që nuk di ç'të them, kështu që nuk kam qenë fare i gëzuar për këtë gjë. Tela, përta se s'kam, kam vetëm 9 minuta. Ma ndërpret pyetjen. Nisa të bëja pyetjen dhe ma ndërpret. Tela, jo, faj, se po flisja për çfarë. Tela, e ke ti 9 minuta që vetëm bëj pyetjet, lutem. Të lutem, mund ta bëj pyetjen? Të lutem, se kaq minuta kam. Virusi i ndërprerjes. Po. Atëherë. Po thoja që retorika juaj e kësaj fushate është ndarja historike të majtë të djathtë nga para luftës pas luftës së mëtej dhe thirrja të djathtëve që të mos votojnë koalicionin bashkëfitojmë në emër të gjyshëve të tyre. Ndërkohë, doja të ndalesh atë Bashkia Shkodrës, e cila është e vetmja që zotërohet nga koalicioni bashkëfitojmë. Dhe
në mënyrë në duke paradoksale, ju keni quar një kandidat të cilin e cilësoni njëri të së djathtës për të marrë votat e të pavendosurve, por ndërkohë i kërkoni socialistëve të votojnë këtë së të djathtë. Nga ana tjetër, joshni elektoratin e Shkodrës me idejnë që tashi nëse ju zgjidhni Benetin, atëherë qeveria do sjellë thesin me para që t'ju zhvillojë si bashki. Dhe për më tepër përdorni edhe gjysmë të vërteta në raport me kryetarin e bashkisë aktual Shkodrës, me faktin që kjo bashki pengon punën e qeverisë, nuk pranon të jap leje të ndërtimit për projektet e qeverisë. Ndërkohë që sipas të dhënave që mblodha pak më parë rezulton se që nga viti 2015 dhe deri në vitin në fund të vitit 2022, nga 42 milion euro projekte që Bashkia Shkodrës ka aplikuar në fondin e zhvillimit të rajoneve, ka marrë vetëm 2 milion, që i binte një 10 herë më pak se sa Durrësi, se sa Vlora, se sa qytete, pa llogarit disa qytete bashki të vogla fare, në raport me të vetmen themi bashki kundërshtare. Përse duhet... Faleminderit shumë mirë që ma bërë pyetjen për Shkodrën, se do ishte skandal të ambaroni misionin pa Shkodrën, me sa pash zoja nuk e kishte Shkodrën në planet e veta. Ajo që... Po ndoju ndërpres, nëse nuk... Jo, për mërë, ti marrë mërë, ajo që është e para. Ne Shkodrës i kemi një borç, i kemi në ratë parë vetës një borç, i kemi dhe Shkodrës një borç, sepse në 2019, kur ne praktikisht e morëm dhe Shkodrën, sepse nuk pati kundështarë. Ta bëjmë talava, futë dorën në thesë dhe nëzore vetëm atë që kishtë të cenë. Kandidati ynë doli me cenë në biografi. Me njollë në biografi. Një turpi madhë i ti që kishtë e gjinyrë dhe natyrisht një pengi madhe joni që nuk mundën do të tregonim se qa ne mund të bëjmë për Shkodrën. Dhe ndërko, e dyta, socialistët janë shumë të hapur ndaj të djathët se sa djathët ndaj socialistët. Dhe kjo është në ratë parë merita Fatosnanos. Fatosnano ka qënë një lider socialist liberal në raport me historinë dhe në raport me një kohësisht peshën e ndërgjegjes së dikujt që trashgonte Partinë e Punës. Pra Fatosnano, një nga meritat e tij kryesore, për mendimin tim, ishte që mori leadershipin e një partie që ndroi emrin, ndroi programin, ndroi të gjitha, por nuk mori në asnjë mënyrë atë ndjenjën ose frymën ose qasjen superiore ndaj tjerë. Për kundrazi, nuk ishte inferior ndaj tjerëve, për ishte shumë i përullur dhe shumë i hapur për të mbledhur, për të afruar, për të respektuar ata që ishin jashtë rrethit të socialistëve. Të djathtët nuk e kanë. Janë shumë të mbyllur. Se Shkodra ka marrë kaq pak investime, se ti jo më prit, po jam atë pas më bë të ai do më thuaj nëse po dal nga pyetja. Jo, po e zgjeron shumë. Po e zgjat dhe prandaj ne menduam gjatë gjithë kohës ka menduar çfarë mund t'i ofrojmë në Shkodrës, një ofertë serioze që e cila të mund t'i thotë të djathtës së Shkodrës që shikon, ne nuk duam të marrim Shkodrën si një trofe të socialistëve. Nuk është një obsesion i imi që të marrë Shkodrën. Ai është një trofe, si thon 30 vjet në pritje. Nuk duam ta marrim si trofe. Ne duam të bëjmë për Shkodrën atë që kemi bërë për Kamzën. Kamza ne na ngeli në dorë. Po pse nuk e keni bërë për Shkodrën? Pra ku ka qenë pengesa që nuk është bërë për Shkodrën? Po gjithsesi s'kemi pas bashkinë para. Kamza sot është pasqyra një transformimi fantastik. 4 vjet me ekip Suli. Tropoja na ngeli në dorë. Po në 4 vjetë në Tropoj kemi bërë më shumë se në 24 vjetë atje, që kur kam bajtur në Bajram Sur. Nuk i ka bërë kretari bashkisë për parat e ti. Një sekund, prit. Se do vide të këtë projektet që thonë ata 22 milion projekte, se janë prallat. Po vetëm gjeshe pak, lutëm, se s'kam kohë, ama. Tjetra. Nuk janë prallat, lutëm, janë shifra. Po një sekund pra shifra, një sekund, pse janë prallat, të shpikoj unë. Tjetra është që, për këtë arsye, unë i them
socialistëve, atësoj se kanë problem fare dhe votojnë Benet Beci. Fare. Shpresoj që dhe një pjesë e mirë djathës nuk do ketë problem të votoj. Po kjo është zgjedhja e tyre. Unë besoj që ne Shkodrës ja kemi dhënë atë maksimumin që mund t'i jepnim si një mundësi. Na i jepni këtë mundësi, 4 vjet dhe shifin çfarë bëjmë ne. Se pos na e dhatë, jo, po prit tani, prit. Tani, investimet që kemi bërë në Shkodër janë më të mëdha se investimet që kemi bërë në Durrës. Sepse investimet nuk shikohen thjesht nga ato që pretendojnë ata, kemi çurën 42 milion. Ata mund të çojnë 420 milion me llogaritë e tyre. Problemi është çfarë projekte kanë sjell, sa cilësore janë projektet, sa të besueshëm janë ata në realizimin e projekteve. Ndërkohë që ne kemi realizuar rrugën Shkodër-Velipoj. Është investim strategjik për Shkodrën, është investim strategjik për turizmin tonë. Po. Dhe kur un kam vajtur Shkodrën në fillim, thoshin, po bë të Shkodër-Velipojën, s'dum asnjë gjë tjetër sepse ishte dalja në det. Ata nuk dilin në det. Po. Këta të tjerët që e mbajtin Shkodrën peng, që nga 92-shi as nuk ju vajti mend ta bënin. Kemi bërë rrugën Shkodër theth. Sot po. Në theth shkohet sikur je në Alpet e Zvicrës, me rrugë perfekt shkon deri lart. Po. Është në bashkinë Shkodrës. Kemi hapur rrugën Shëngjin, Velipoj dhe Anasjeltas. Që ka ngecur ka 2 vjet, e keni promovuar 2018-ën dhe ka 2 vjet që spunohet atje. Jo, jo, nuk është vërtet. Nuk është vërtet se unë mund të çoj pamjen, nuk e kam sjell. Mund të çoj pamjen se sa shumë është punuar atje. Atje edhe ajo që është punuar është prishur, po më lër ta mbaroj se nuk është fakt tani, më lër ta mbaroj se nuk është kështu. Ne kemi pasur problem me financusin, sepse financusi është Banka Evropiane Investime. Dhe financusi na ka kërkuar që të ndalojmë punimet për të mbaruar procesin e shpronësimeve. Dhe Bashkia e Shkodrës na ka nxirr jetën. Dhe sot që flasim, tani që flasim, akoma nuk i ka bërë shpronësimet. Nuk i bën Bashkia e Shkodrës. Edhe një herë tjetër, po kush i bën? Në 30 prill ju kishit marrë vendim qeveri. 30 prill. Po, në 30 prill. Për fondin e shpronësimeve. 1 sekond. Për shpronësimin e të prekurve për ndërtimin e kësaj rruge. Dhe nuk do ishte Bashkia e Shkodrës në këtë rast që duhet bënte pagesat. 1 sekond, më 1 sekond. Po s'është kështu pra. S'është kështu. Jo, jo, këtë që them unë janë saktë. Po jo pra, jo, po më dëgjoj. Shpronësimet qeveria. Në ndryshim nga shumë bashki të tjera që kanë fondin për shpronësimet, më dëgjoj. Në rastin e fjalë nuk është Bashkia e Shkodrës që rimburson. Më dëgjoj. Shpronësimet, qeveria kur vendos, kur merr vendimin për shpronësimet, domethënë ka marrë të gjithë materialin që duhet dhe këtë material nuk e përgatit qeveria, e përgatit Bashkia. Dhe kontrollon kadastra. Po pra, e përgatit Bashkia. Dhe fakti që vendimi është marrë në 30 prill, siç thoni ju, se s'di datën e saktë, 30 prill tregon që çfarë vonese ka ndodhur një vit e gjysmë nxirje jete me Bashkinë e Shkodrës. Nxirje jete. Atëre. Kjo është e vërteta. Dhe pastaj Bashkia e Shkodrës, mbasi merr vendimin dhe Bashkia e Shkodrës na kërkoi dhe lekët. Ndërkohë që bashkitë e tjera nuk është se i kanë fondet e shpronësimeve, se ne nuk çojmë fondet e shpronësimeve tek bashkitë. Kur ne shpronsojmë, shpronsojmë ne ose shpronsojmë bashkitë, ata nuk kemi lekë ne për ta bërë shpronësimin, na jepni ju. Ja dhan dhe lekët. Kjo është e vërteta. Dhe ajo që po ju them është shumë, shumë e thjesht. Këta e kanë kulturë, nuk është problemi. Është kultura e tyre, është mentaliteti i tyre. Të gjitha bashkitë që janë drejtuar prej tyre nuk kanë bërë asnjë një mitën asaj që i kërkon bashkia. Nuk do donte që të merrte para nga qeveria për qytetin e tij. Po. Se këtu është paradoksi. Mos zotri, edhe një tjetër. Nuk janë të aftë, po them, as të bëjnë projekte, as të ndërtojnë komunikim, as të bëjnë minimumin nëse nuk ndjehen rehat me atë faqen e zezë që i rrim mbi kokë dhe i thotë, mos guxo ta bësh. Mos guxo ta bësh. Tash i kaloni në retorik politike. Jo, kjo është retorik. Rama, do keni të them, tani unë Rama e dua vetëm me punë. Unë mund të përmend emra se është turp, kryetar bashkie, demokrat, që unë i kam takuar gjatë tyre viteve, që më janë shprehur që po e kupton tani se janë zgjedhjet pastaj. Rama, një pyetje kam bërë duam me Pomejo se s'kam më kohë, lutem. Mbas zgjedhjeve lokale do bëni ndryshimin në qeveri? Po pse? Mendoni që ka ardhur koha? Jo, më mendoni që ka ardhur koha apo jo? Ndryshimet në qeveri mund të bëhen për ditë ose mund të mos bëhen asnjëherë, kjo varet nga nevojat, varet nga rrethanat dhe nuk është ky mendimi im sot.
Mendimi i sot është si të bëhet Lalieri kryetar bashkie. Atëre, faleminderit. Pra, ishim me Edi Ramën, kryetari i Partisë Socialiste, në këtë po e quaj mbyllje të fushatës elektorale që ne kemi përcjell. Ne do takohemi në fakt për arsye se ka tre qytete, të cilat do dalin në votim elektronik vetëm pak minuta pas mbylljes së rezultatit, do të jemi në transmetim dhe të dielën në mbrëmje. Ndërkohë, un falenderoj të ftuarit, pra kryetarin e Partisë Socialiste dhe gazetarët, do të merret, do kalojmë spotet dyta publicitare në pjesën e tretë. Sikurse thash dënjë, historitë e Tendës është historia Intermedikës, një kompanie shumë interesante dhe e madhe në Shqipëri, e cila vjen përmes historisë së vet drejtuesit Salva Sillajos, një emigrant shqiptar, në një mjek i cili emigroi në Greqi dhe që sot është kthyer me investime në Greqi dhe në Shqipëri. Më njëherë pas spoteve publicitare. Doktor, përshëndetje, mirë dita. Mirë se erdhët si në laboratorin si kaloni? Intermedika. Faleminderit, ju si jeni? Laboratori i ri, se i vjetri duket shumë më modest apo jo? Mund të themi laboratori i ri, por dhe qendrori, për arsye se tashmë kemi arritur gati 40 intermedika në gjithë Republikën. Keni 40 pika në gjithë Republikën, po janë vetëm pika apo janë që kryejnë edhe analizat? Kjo është diferenca që mund të themi në krahasime të tjera që janë dhe që kryejnë analiza. Pra kanë dhe laboratorët e tyre, të 40 pikat? Të 40 pikat. Dhe pra nuk janë vetëm pika për marrjen e gjakut, për arsye se dhe legjislacioni shqiptar ndalon marrjen e gjakut, pika për marrjen e gjakut. Pra nuk janë punkte për marrjen e gjakut, por janë laboratorë të kompletuara. Ko, gazetarja po më thoshte një gjë interesante, që këtu mund bëhet çdo lloj analize që mund bëhet në Europë, pra çdo lloj analize, po themi, avancuar? Ne në total mund të bëjmë çfarëdo lloj analize që lexohet literaturën mjekësore. Jemi përpjekur që shumicën e tyre ti bëjmë në laboratorin tonë. Dhe nga viti në vit, gama e analizave që bëhet në laboratorin Intermedika është shtuar në mënyrë galopante. Sa vjet keni që jeni fokusuar në mjekësinë? Kur e keni mbaruar universitetin? Unë kam mbaruar fakultetin e mjekësisë në vitin 1981. Bëra 81-shin patjetër. Pse zgjodhe mjekësinë? Rastësisht më çuan mjekësi, se unë kam dashur mjekësi. Unë kam qenë A ishte ajo koha që ta caktonte komiteti ekzekutiv? Po nuk ta ka caktuar shumë keq dhe duhet ta falenderosh atë që të ka çuar atë. Do ta falenderoj për arsye se ata than ti japim dhe këtia një shkollë me që se kam varur me rezultate të mira. A pra me që ishe me të mira, të quam bërë doktor, po vetë qëfar dojë të bësh? Unë dojë elektronik. A, elektronik, edhe pse atëherë ishte akoma në fillime. Ishte fillime dhe arkitektura. Dhe arkitektura. Dhe të quan mjekësi. Dhe për çfarë u diplomove? Për çfarë u specializove? Për anestezi dhe animacion. Anestezi dhe animacion. Dhe fillove të punoje në Tiranë që në fillim mbas në 3 vitet e para punova në Sarandë dhe kryesisht punova në zonën e Çamërisë, te fshatrat e Markatit, Natit, Janjarit. Po. Dhe pastaj erdha pranë klinikës së neurokirurgjisë, meqenëse ka qenë rregulli që 400 studentëve të mirë i marrin institucione qendrore. Dhe u pothuajse kisha mesatarë në jetë. Dhe erdha në Tiranë dhe u emërova në neurokirurgji. Që kur ndodhën ndryshimet e vitit 90, ju kishit gati një dekadë që mereshit me mjekësinë. Dhe nga ju lindi ideja për po e them, një lloj biznesi privat të lidhur me mjekësinë? Në atë kohë të gjithë iknin. Të gjithë iknin dhe unë bëra. Ju që vini edhe nga Saranda, e kishit edhe më afër Greqinë. Në Greqinë, unë ika në 92-shin në Greqi, si çdo qytetar atëherë. Pas ke pasur edhe ti një pjesë të kësaj eksperiencë. Po infektova dhe me atë pjesën e emigracionit. Por unë bëra një gjë që në vitin 1991 që ndodha rastësisht në maj të 1991 që na thënë pashi disa mjek mbronin diplomën, njësonin diplomën e fakultetit mjekësisë të mjek shqiptar. Mjek shqiptar me atë greke. Po. Dhe aty më lindi zilia, thashta, bëj dhe këtë punë se ndoshta shkollaj më pak. Ju shkove njësoj diplomën. Edhe njësoj diplomën që në shtator të vitit 1991. Po, që ti mund punoje në Greqi rregullisht. Po pse s'punove në Greqi? Po ndenja një vit akoma këtu deri në korrikt të vitit 1992. Dhe pastaj ika në Greqi, për isha e vitin 92 që thoshim kemi për një javë bukë, për një javë patate, e kështu me radhë dhe vendosa të margruan të jemi me dy fëmijë dhe shkoja në Greqi. Po kur ju lindi ideja për laboratorin? Ideja lindi më shumë për skanerin se sa për laboratorin. Për skanerin? Skanerin lindi kur unë shkova në Greqi në spitali Kat. Në dhe ju patë që kishe skaner? Dhe pashti skanerin, të gjitha politraumat i nështroheshin skanerin. Sa ku kishe skanerin që kishe hyrë në Europë? Po, kishe 7 vjetë. 7-8 vjetë. Shqipëri nuk ishte skaner pare. Nuk ishte skaner, ishte zero. As nuk e dinin që a ishte, as dinë dhe njeri ta përdorte. Ishte pare, kishe asia. Dhe ju specializuat në skaner? Jo, unë nuk specializova skaner. Unë specializova dhe aty për anestezi reanimacion. Por unë barta i den që dikush duhet ta sjelli këtë skaner në Shqipëri. A i komitet dhe ekzekutivës pas ka quar gabim, duhet qonte për ekonomi. Duhet kishe më shumë salet të biznesi. A i skaner nuk blem një kredi nga banke kursimeve.
Po. Bëra një biznes plan 4 faqe me shkrim dore. Atëre banka kursive ishte shtetërore. Shtetërore. Po. Dhe drejtor ka qenë, e ka marrë lejen, e them, zoti Ervin Libova. Ervin Libova, po. Dhe kur bëra plan biznesi 4 faqe, shkrujte me dorë. Shkrujte me dorë. Mile me një lapsë, që në fund fare, 630.000 euro me 18%. Dolar, se euro s'kishtë atë. Dolar, 630.000 dolar. Dolar me 18%. Me 18%. Për 5 vjetë. Dhe dikush një... Po kështë bërë logarisë do t'i shlyje? Unë si e bërë logarisë mjekë. Si ma, po t'i ishte për ekonomisë, ma e lapsi do ishte thyrë. Nuk e merë, ja? Nuk e merë, ja. Po s'ka tha Edvini? Po Edvini me atë lakpamsin e ti, a i pleu tek mua projektin i den, 4. Po t'i t'a dha kredit? Ma dha kredit se vuri 630.000 dolar. Vuri 90 e ka jo që unë konceptova. Dhe e mure skanerin? Dhe e mure skanerin. Ku e bleve skanerin? E mblem në Gjermani, në tek Zimensi, në Erlangen, po? Aty ku është qendra që prodohet. Dhe shkuam në 18 dhjetor të vitit 1994. Po kush dinte ta përdorte skanerin në Shqipëri? Për fat, me respektin maksimal për profesor Gjergj Vretëm, i cili sot nuk jeton, po, ai është pioneri i parë i leximit të skanerit, ideator i parë. Dhe ju hapët skanerin e parë. Por mos harroni që konsultimet e para dhe nxitjen e parë më ka dhënë profesor Arjan Xumari me profesor Mentor Petrelin. Ishin... Kur shtrova unë i den, se kësha punuar me ta, si që thash... Po, në reanimacion. Në reanimacion në neurokirurgji. Dhe, dhe në vitin 1994, në shtator, u prezentova i den time që të të sjellim një skaner. Dhe filluam bile, të ta frekuentonin shumë? Në fillim ishte shumë vështirë, unë duhet të përpunoja opinionin e mjekve, të që t'i qonin për t'i po, po. Se as mjekët duke dini. Për herë të parë, hyri diagnostikimi digital. Të ta bëj pyetjen tipike shqiptare për sa vjet i nxorre lekët mbrapsht. A ju shlyhe për 5 vjetë. U shlyhe si pas logarisë, pëse pas ke pasur të tyrë majnë e lapsë. Jo, pra, po atere thash, po e ndrojnë si lo lapsë. Dhe sa ko që ndrojnë e skaner në punë? Deri 2000, pasaj u futë 2000... Filluan skaneret, të updatohen... U updatohen skaneret. Po ideja e laboratorit, nga erdi? Ideja e laboratorit erdi si një komplement i diagnostikës. Skaneri, kur vjen një pacient... Kishte nevoj për analizat. Kishte nevoj për analizat. Dhe ekzistonte vetëm laboratori shtetit. I spitalit. Si që thash që dhe për skanerin ishte i pari skaner, si në sektorin publik dhe në sektorin privat, ishte, nuk në të gjitha ishte i pari, kurse i pari. Laboratori i bëj pari privat. Këto janë pajisjet e para? Këto janë pajisjet e para që ne i solëm atëre që... Në qëfar viti, eksakt? 1996. 1996. Edhe kjo është pajisje e 1996? Edhe kjo e 96. Por kini parasysh i gjë që në për atë ko, këto janë sisteme... Super të avancuara. Super të avancuara. Ishen dhe më të avancuara se laboratori shtetit. Shumë të avancuara. Që ju apët laboratorin e parë privat. Të automatizuar me LIS, po? Që është laboratori information system, për herë të parë, me barcode, për herë të parë, dhe me sistemi PSM, gjithë analizatorët, lidheshim me pra një tjetër. Pra, skanerin e parë në Shqipëri, privat dhe publik bashkë, dhe laboratorin e parë privat. Ishin mësuar njerëzit të shkonin një laborator privat? Në fillim, duhet të rekomendoheshin nga mjekët që të vinin, se nuk ishte kultura e nevojshme atëre që duhet të shkojnë të bëjë analiza për se. Po. Çfarë do të bëj? Pra, duhet të rekomendoheshin nga mjekët, dhe derisa të futej në konceptin e mjekëve, që këtu ky laborator do të është komplement i shtetit, nuk është konkurent i shtetit, mua më desh të bëhej një punë të caktuar. Dhe po ju them që për të bërë njofjen e intermedikës, nuk përdora mediat si puna juaj, po? Që të bëja reklam, po? Se thash njerëzit do të shohin. Po, si po atëherë sa bëra, mblodha 250 vjet bëra një forum, ai VD, po? Forumin e parë të diagnostikës laboratorike, dhe pjesëmarrja ishte me 255 vjetë. Kush është pajisja më e shtrenjtë që ke bler atëre? Nga të gjitha këto. Kjo, çfarë merre kjo? Kjo për skonë sot më është 45.000 euro. Për kohën e sot. Në atë kohë do të thëgjë shumë shtrenjtë. Shumë shtrenjtë. Ky është analizator imunologjik dhe ky është një analizator biokimik. Imagjinoni që dhe ky është sistem me robotik, po të shikoni këtu ka robotin. Sistem robotik 196. Pra ju praktikisht ofruat, po themi, një sistem dhe më të avancuar se ai që kishte laboratori shtetëror vetvete. Ishte më i avancuar. Më i avancuar ishte pa diskutim se dhe avancimi që ndronte edhe në jo vetëm në automatizimin e vet, po edhe në lidhjen e këtij analizatori me sistemin e sekretarisë që gjeta rezultatet tashmë nuk shkrueshin në dorë. Dhe nga kjo do më bësh një tur shof prak si e kemi sipër. Dhe fiksoni mirë 1 2 3, sidomos po, analizatorin e urinës 1, po, analizatorin e gjakut 2 për të parë dhe patjetër këto do t'ju shpjegoj se si janë evoluar sot shkoj dhe ku janë. Ti shoh.
kjo është zyra ime, një zyrë komode, për arsye se është bëhe vogël ajo që ka pritet për një biznes me tavolinat të mëdha, ajve kontuqe. Por shumë mirë mi aftushim. Është një zyrë funksionale. Ky është stetoskopi? Ky është stetoskopi. E mbak akoma. I parë që unë e kam vënë në gjep dhe sot e vën. Para 42 vjetësh. Ky është bler në vitin 1987. 1987, ku e blet? Ky është kinez duket, ha? Atëre kinezi kemi pasur gjithë. Atëre kinez. Fakulteti mjekësisë nxirrte me shumë pakicë, me shumë vështirësi për të blerë, duhet kishe edhe miq atëre për të blerë stetoskop. Sa kushton stetoskopi në kohën e komunizmit? Pa 100 lekë ishte. 100 lekë ishte. Po mirë, vetëm kinezi kishim? Edhe kinez. E përdor stetoskopin ndonjëherë apo ka mbetur vetëm si? Shiko, unë kam vazhduar anestezi reanimacioni shumë vite. Pavarësisht nga laboratori, unë jam anestezist dhe reanimator, kështu që deri te vazhdon profesionin. Vazhdoj profesionin. Shkojmë ta shohim laboratorin. Kjo është pjesa e laboratorit, i pastroj pak se. Atëre ne këtu. Po. Te laboratori qendror, laboratori i intermedikës, i cili. Ky është i vetmi në Tiranë? Jo, Tirana ka dhe 17 të tillë. 17 laboratore, të cilat janë të shpërndarë në disa pika, duke nisur nga Kamza, Kotër Kamza. Pra që të jenë sa më pranë, qytetarëve që të mos bëjnë dhe rrugë të gjata për të mbritur. Po të mbritur për të kryer. Por keni parasysh që të gjitha laboratoret kanë të njëjtin standard. Ruan të njëjtin standard. A janë të njëjtin standard? Të njëjtin standard. Me të njëjtat pajisje. Me të njëjtat pajisje. Ka ndonjë pajisje nga madhësia që këtu bëhet që nuk bëhet në laboratorë të tjera më të avancuar? Ka, të cilat pjesa më top që ju keni. Keni parasysh që në që ose intermedi ka gati 20 laboratorit, të gjithë laboratorit janë të lidur online me njëra tjetën për mes sistemit e LAS, dhe në real time në shikojmë se qa bëhet një laboratorin Sarandës për shumë, qa bëhet një Gjirokastër, si bëhet kalibrimi, si bëhet kontroli. Pra ju keni një shikim të plot, jeni online me gjithë laborator, ku do në Shqipëri dhe në Tiranë. Ndërkohë, ne kemi dhe marveshje, bashkëpunimi me 350 laboratore të tjetë të gjithë Republikës. Ne u bledhin mostra. A, të cilët cilin mostra tek ju për gjëra më të avancuara, po themi. Gjëra të avancuara, ato që ata s'mund i bëjnë, kuptohet që neve u kemi dhënë atyre kushtet e marrjes dhe të transportit të mostrave. A, po dhe transporti mostrave bëhet si pas standardeve që saktoni ju, jo thjesht ta sjellja ai. Transportin e garantojmë ne në përmjet kompanive të licencuara. Automatizimi i analizatorve, në e mundësi që gabimi një zërë të shpanjë. Pra e keni automatizuar, se po më shpjegoni një parë që kjo makinë është automatizuar. Pra këto të dyja analizatorët është aje që thash i bënde 25.000 euro sot dhe ka zënësuar këto të dyja. Dhe kjo analizatorë... Të cili është komplet sistem robotik, ha? Sistem robotik. Pra këtu nuk punon as kush, çdo gjë funksionon në bazë... Vetëm në përmjet monitorimit... Monitorimit atje. Dhe qëfar procesi bën kjo pajisje? Ky pajisje pasi fusi tubin e marit e gjakut të kjo, ky bën shpërndarjen vetë, e ndanë në përpjesën biokimike dhe pjesën hormonale, e bën në përmjet automatike dhe bën darjen analizave, se cila lojë analizat do të kryen përnda këti analizatorit. Pra, futet këtu, po themi, dhe atje del pa e prekur, askush del vetëm rezultati. Pra, sa që bëjmë ne 15 hapa, ka dalë në rezultati i analizës. Për sa kohë duhet që të dalin rezultatet e një analize? Analizat e zakonisht është të dalin brenda 18 minutave. 18 minuta? Ka qish koha e përçimit të mostrës, të inkubimit dhe të rezultatit. Pra prej ati e këtu kërkon 18 minuta dhe në 18 minuta ju e keni rezultatin e një mostrë të zakonshme. Kush është analiza më e avancuar që ju bëni? Analiza më e avancuar që bëjmë ne është biologjia molekulare. Biologjia molekulare shërben për ngarkesat virale, si që është hepatiti B, hepatiti C, genotipi hepatiti C, dhe sot neve kemi bërë dhe teknologjinë e biochipseve, kjo është e veçanta e intermedikës. Biochips, do të thotë. Që e keni vetëm ju? E kemi vetëm ne. Po? Është një chips. Chipet e zakonshme ato që themi ne, USB, të cilat prodhohen nga kompania Bosch, dhe shkojnë në Angli, dhe kompania Randox, që është nga dy kompanit më të mëdha në botë që prodhon kontrole serumesh, i markon me material biologjik. Dhe këto quhen biochips, ka chipsin teknologjik, dhe këto i përdorin për të bërë ngarkesat virale, dhe për sidomos për sëmundje të kanë një multi agent, si që se sëmundje seksualisht të transmetueshme. Kjo është e fundit, ha? Kjo është e ardhme dhe kjo do të inkuadrohet nga dhe që themi që dhe diagnozin e personalizuar dhe trajtimin e personalizuar. Po. Dhe hapi tjetër që vendojmë ne si intermedika është të bëjmë atë diagnostikën one step, që do t'i berim gjitha në një vënd, dhe të arshivojmë pacientin
A që të ketë një histori të plotë të gjithë. Që të ndihmohet në përmjet. Ju ja shivoni ndërkohë pacientët tuaj. Të gjithë pacientët. Pra një pacient që vjen të kërkojë një histori këtij që vet nuk është i kujdesshëm, e gjen komplet tek ju. Pra ju keni edhe një database shumë të mirë të pacientëve tuaj. Po kjo çfarë pajisje? Kjo është një analizator i kompanisë amerikane Ortho Diagnostics, e cila është montuar para 3 muajve. E para ka dy funksione, bën disa lloj analizash për të cilat është më saktë. Po. Është por dhe bit gjitha është në rastet që ne duam të kujtojmë rezultatin. Aha. Atëre marrim pjesë të serumeve dhe të rezultateve nga ky analizator, i kalojmë tek ky analizator dhe i kujtojmë për par, sa të saktë jemi me pjesën paraprake që. Zakonisht sa shkon saktësia? Saktësia është 99.2 do të 99.7. Po në Europë sa është? Aty, sepse këto janë analizatorë të cilët përdoren. Të cilët përdoren kudo në Europë, nuk ka më. Të mira që kanë botë. Faktori njerëzi thuajse është mangë dhe. Kompanitë janë kompanitë më të dhënë botë, nuk ka të tjera mbi këto që neve. Nëse të bëj një pyetje, ju keni 42 vjet eksperiencë me mjekësinë. Sa jemi ne sot në nivelin teknologjik në raport me zhvillimet në perëndim? Neve në si teknologji, si pajisje, jemi pothuajse njësoj. Ku çalojmë? Sa të gjithë mjekësia shqiptare, jo. Mjekësia shqiptare duhet të kuadrë ligjor duhet të jetë mirë. Më mirë se si hipen licencat në sidomos në pjesën private dhe funksioni i pjesës shtetërore, pritja dhe përcjellja e smurit aty duhet të aty çalojmë. Aty çalojmë. Por në diagnostikim jemi mirë, Jemi mirë për arsye se tashmë mjekët është parimi i komunikues se ka 40 vjet që hyjnë dalin nëpër Europë, nëpër kongresat e kanë. Kanë të njëjtat mundësi. Dhe mbi të gjitha është mos harroni që Shqipëria tashmë ka dhe shumë mjek të huaj. Po, që vinë. Dhe ka rënë koncepti që në Shqipëri vinë mjek të huaj ata që s'kan punë në vendin e tyre, nuk është po. Jo, vinë mjek nga më të mirë, po e kam parë. Vinë mjek nga më të mirë, në fakt. Që po të listoni juve që jeni të mjedhjeve, emrat e tyre do të shikoni që janë nga emrat më të respektueshëm në vendet nga ata vinë. Dhe kjo ka bërë që ata të jenë kërkues dhe për teknologjinë në Shqipëri. Doktor, kur kthehesh tani në Greqi, për shembull atje ku nisën fillim të shifjet diferencat e mëdha që kishim në mjekësi, gjen diferencat e mëdha? Diferencat të mëdha gjithto do gjesh. Po. Se po themi që nuk ka, se një pjesë të analizave është sistemi piramidal. Po. Që nuk mund t'i bëjmë ne gjitha këtu. Po. Shama, cito genetikën, apo një pjesë të smundjeve genetike, është edhe vetë sistemi në botë kështu me sistem piramidal. Po. Që i mbletin dhe i qojnë në një vend të caktuar aty ku është teknologjia shumë e avancuar, e cila kërkon dhe përvojë, po dhe numrin e rasteve. Si që është për shembull për testin e grave shtatzane, që marrin nga gjaku i nënës sot atë niptin, të përsaktojmë që ose ka down ose jo. Dhe këtu neve e qojmë, e marrin gjakun këtu dhe qojmë jashtë. E qojnë në jashtë, sepse është një gjë shumë e... Qo e bëjtë, sepse bëjtë një sekvencime selektive të cila duar një teknologi të lartë, të cila nuk mund të investosh për pak raste. Të të bëjtë dhe një pyetje të fundit. Keni gati një loj perandorie tani të laboratoreve në gjithë Shqipërinë në Tiranë. Je i knaqur me karrierën dhe me jetën që ke pasur? Do t'ju them një gjë që... Ju i takon edhe brezit që ka bërë dhe sakrificat, po, hapja e 90-s, u duk si kur nuk dinim si të orientoheshim. Einsteini ka thënë një shprej që mos puno për të qeni suksesëm, po puno për të qeni njeriu i vlerave. Unë këtë vetë që e kam parë. Dhe për vetën ti me shtoj që suksesi është pjesë e përpjekjeve, por ruajtja e këti suksesi dhe vazhdimit të suksesi është pasion. Është dhe më e vështirë se suksesi. Është pasion, ha? Dhe unë këtë kam. Ka njëri tjetër në familje që të rashgon këtë pason? I mbirë kam marruar fakultetin e mjekësisë në Lhasa Pjesa. E zgjodhi vetë apo i... E zgjodhi vetë edhe i qik me atë bikimin tim, këptohet. Edhe vazhdojmë për specializim për okulistik në Lhasa Pjesa. Kurse goca ime kam marruar në Londër 5 vjetë fakultetin juridik dhe ushtron profesion avokatis në Afin. Pra ka zgjedhur rrugën e vetë. Ka zgjedhur rrugën e cila me qëse rrasi unë kam laborator edhe në Kosovë, po kam dhe 200 të fuqishme diagnostike në Afin. Pra i ndërstu të treshtet dhe to. A jeni të pranishëm dhe në Kosovë dhe në Afin? Dhe në Afin. Po në Afin qëfar qëndrës janë? Janë 200 diagnostikuse të mëdha, njërë është në një zonë Patision dhe tjetër është në Moskato. Kur u hapër e të parë intermedika kishe 5 veta. Po tani sa keni? Do t'ju themi një gjë që unë në Tiranë kam 500 punojës, po të pyesni mua, unë të banoj sot në Tiranë në një shtëpi 100 metra katror, pallat. Se sa të pjesë. Por në Saram, kthesh? Kthem shpesh. Është vendi ku mua më ka dhënë ADN-n e parë, është ëndra ime dhe ajo që dua
të kontribojnë atë qytet. Kam kontribuar me dy mënyra. E para duke bërë 100 diagnostikuese të fuqishme në Sarandë, kam instaluar edhe skaner. Po, edhe skaner. Edhe skaner të ri me 32 prerje. Plus, gjitha struktura tjetër është një qendër polidiagnostikuese, sepse ka dhe mjek specialist, ka dhe eko, ka grafi, ka mamografi dhe gjithë. Dhe mbi gjitha, unë, vitin e fundit kontribuova në ngritjen e muzeut të shkollës mesme, Hoxha Tasini, në Sarandë. Ku ke mbaruar edhe shkollën? Ku mbaruar edhe shkollën. Dhe kam dhe një plakat të mirë njohje nga bashkia për këtë kontribut që bëra. Falenderoj shumë atëre për turin. Shumë falenderoj. Falenderoj dhe unë që jeni pranë laboratorit intermedika.